Përshëndetje dhe mirë mbrëma gjithëve në këtë transmetim të kësaj të diele. Vazhdojmë të flasim për futboll. Janë zauruar ndeshjet e javës 8, kategori superiore të futbollit shqiptar luhet në kategorinë superiore, kategorinë e parë, të dytë, të tretë në futbollin e femrave. Futbolli i pikut sezonit vazhdon të luhet. Ne do të ndalemi tek Elita. Ajo që i referohet kampionatit kombëtar. Skënderbeu i Korçës ka shkuar në plus 5 falë dhe hapit fall sot të Kuksit me Shkodrën dhe bllokon pikërisht Nest Gjoka, i cili mori kurorën një vit më parë, meritueshmërisht si kampion kombëtar i skuadrës Kuksit pikërisht për edicionin e kaluar. Ne do të ndalemi, do të flasim gjatë një kampionat i bukur me surpriza, me fitore në transfert, me pikë të cilat i referohen skuadrave që me sa duket do të shkojnë gjatë dhe do të rivalizojnë në këtë garë. Flamurtari vjen dhe fiton në kryeqytet pas një serie pozitive. Duket se ka turbulenca përsëri në kampin e Partizanit, janë më se të revoltuar tifozët, megjithatë ky është futbolli, nuk është për të bërë ndonjë dramë të madhe, për vetë faktin që pas një serie të mirë vjen prapë një frenim. Ne do të ndalemi sot, flasim për këto dhe të tjera që i referohen javës së 8, kuadrit të cilës mbyllet ditën 9 me takimin Laçi-Kamza. Ylen Ahmataj dhe Elvis Sina, si për erë, në panelin ton teknik për këtë mbrëmi. Më mbrëma, Ylli Sheu, trener futbolli i sulmues, i shkëlqyer bomber i Partizanit në kohën e tij dhe ekipit kombëtar. Më mbrëma, Sheu, në studio Artan Mërgjyshi, trener futbolli e një shumë mirë superiore, por edhe kategorinë e parë. Më mbrëma, Mërgjyshi. Më mbrëma. Ervin Baku, koleg gazetar dhe sërish një pjesë nga ana jon e aspektit profesionist, por jo shumë tek sporti. Ditan Laçi, koleg gazetar pranë radio televizionit Klan dhe pranë redaksisë emisionit Opinion, shumë i ndjeshëm kërsi pjesës së futbollit. Më mbrëma, me sa duket ky kampionat Dritan po nis shumë shkurt nga dy përpara se të kalojë në një xhiro opinionesh. Okej, okay, ju në hyrje tha domun që këto janë klasë pjesë Partizani, ju tha që është ja probleme futbollit, po tek Partizani vetëm futboll nuk po luhet, pak në për këto 8 javë. Për batut. Megjithatë, për këto 8 javë Partizani ka 11 pikë dhe 22 ka Skënderbeu, i vendi të parë, distancë shumë e madhe për një objektiv madhor standard të përçdoviçëm që ka kjo skuadër. Megjithatë, është ende erët matematika na frenon të tërve për të bërë kalkulime dhe për të vijuar më tej. Ç'ndodh me kampionatin, Juli? Të treja skuadrat që priten që të jenë rivalizuese për kampionatin, të treja ndeshjet e sotshme, dy nuk mundën të fitoshin, kurse Skënderbeu bëri një ndeshje që nuk e kishte lojën kontroll gjatë kohës dhe pati momente që Gjirokastra mund ta kishte ndëshkuar dhe mund të kishte pësuar dhe fatin e dy rivaleve tjera që mund ta kishte humbur 3 pikshin në minutat e fundit. Minutat e fundit. Një rast flagrant në minutën e 77, në fjalë vetëm tek e tek me portierin, e bërë që ndeshja të rrinte po 1-0. Dhe kështu që u pasaj u mbyll 2-0, por direkt të reaguan korçarët. Në jetën fundit rëndësi kanë pikët. Rëndësishme është që u mbyll. U mbyll dhe rëndësi kanë pikët, qoftë edhe me një gjysmë goli. Kampionat interesant ylli, fakt është që është ende herët, nuk i referohen Partizanit, por në tërsi. Interesant duket kështu në pamjet jashtë, por një farë rrugë është sikur ka marrë drejtim. Pjesa e Korçës duket sikur është e pathyeshme. Tani ti e kuptova këtë, po do më kërkoj Baku deklaratën e emisionit parë, me gjitha të është ndërët për të parë. Tani? Besoj që është interesant, sepse pritshmëritë ishin shumë dhaje për këtë Partizanit, që për para kampionatit gjithë besonin që do të rivalizon të Skënderbeun, por jo vetëm në loj, por edhe në pikë, është gjysma e pikëve për 8 javë të para, dhe është një shkëputje shumë e madhe. Por them pjesa tjetër pasaj ka rivalitet dhe më të bukur e bëri dhe fitoria e Lushnjës të javë dhe pjesën e fundit të tabelës, fitoria e Lushnjës që rihyrin loj për të qëndruar në kategori. Për të qëndruar në kategori. Sina, përpos e curis dhe rezultateve surpriz, pikat edhe blokimi Kuksit, por vjen dhe fitoria e flamurtarit në krye qytet. Rezultate dhe më dhe në surpriz këto të kësa jave, po, dhe më dhënë, kjo vërdeton që dy ndjekset që kemi shprejur edhe emisionet tjera, që si që është Kuksit dhe Partizani, për të ndjekur Korçën për titullin kampion, po bëjnë hapa falsë. Partizani u bo shumë herë që nuk po deli aty ku duhet, edhe Kuksi kam përshtypjen që këtë jave ka marrë me pak thjesësi, dhe më thënë, ndeshje me Vllaznin,
duke qenë se fitoi në Lushnjë, javës e kaloi. Kam përshtypjen që Skënderbeu do ketë një ecuri edhe do mund ta mbylli shumë shpejt. Do mund ta mbylli shumë shpejt. Është për ta parë, është për ta parë skuadrën korçare për hir të vërtetës, gjendet në një pozicion komod, 5 pikë, nuk janë as pak shumë, por për mënyrën se si po aranxhohet kampionati nuk janë edhe pak. Vet fakti që javën e ardhshme Kuksi shkon të luajë në Vlorë, Partizani në Kamps dhe Skënderbeu në Shkodër. Megjithatë, lidhem me kolegun Glen Tafaj, Glen Mimbrëma. Atëre, çan do duket sikur jo duket, po realisht ka një revolt tifozëve të Partizanit. Po kjo u pa edhe në ndeshje me Vllaznin, madje aty pati edhe probleme forcat e rendit, por ka patur një lloj revolte edhe në Prag ndeshjen kundër Flamurtarit, pavarësisht se Partizani vinte nga 3 fitore radhazi. Normalisht situata duhet të ishte më e qetë, por kjo të paktën nuk është reflektuar tek tifozët, do japim këtë moment edhe pamjet e tifozëve të Partizanit, të cilët kanë shparosur ato parullat përpara ndeshjes ku shkruajnë në deklarata Facebook e Instagram, ju të gjithë të parët ju pam thot, por në fush gjë nuk po tregoni, nuk po esni me hap kampioni, pra lidhet ndoshta drejt për drejt kryesisht me futbollistët, kanë përshtypjen sepse në këto rrjete sociale nuk është se janë aktiv drejtuesit e Partizanit apo presidenti, rrjetet sociale janë aktiv futbollistët, kështu që duket një shigjet jo vetëm në drejtim të personave që janë zyrtar të Partizanit që kanë bërë merkaton e gjitha me radhë, por kryesisht drejt për drejt me futbollistët, pra me gjithë ato trumbetimet apo ndoshta edhe me postimet në rrjetet sociale për sa i përket titullit kampion apo edhe deklarata të ndryshme pam fillimjavë, deklarata të tipit që ashtu si na rikuperoi Skënderbeu titullin me Flamurtarin vitin e parë, ashtu do bëhet Partizani, ndoshta mund të ishte edhe tepruar, megjithëse mund të ndodhë, nuk është se matematika thotë jo, kjo pra janë edhe parullat e shpalosur nga tifozët e Partizanit. Kështu që në këtë pikë vazhdon kjo protesta e grupimit besoj kryesor tifozërisë guerrillës, por kam përshtypjen se nuk është vetëm mendimi i këtij grupimi, por është mendimi i tërësi tifozëve të Partizanit. Mendimi i tërësi. Do ta flasim, po Glen, do të lidhemi pas pak, duket sikur po ngarkoni trysni më shumë se ç'duhet apo është një trysni konstante. Partizani kishte filluar të merrte një kthesë normale tani, nisur nga fakti që e dashuron më shumë se ç'duhet këtë skuadër. Dhe nuk bën keq. Parë në këndushtimin e parë, ku duken pankarta shumë roz. Flas me gjendin ku është aktualisht Partizani. Po ta shikosh me gjendin aktual të ekipit, ndoshta do të eskalonte edhe më shumë pikë pjesa e presionit të tifozërisë. Qas një ekip që u ndërtua për të qenë kampion, i cili në 8 javë, pothuajse nuk është thjesht pjesa e oscilacioneve në rezultat. Po këtu bëhet fjalë edhe për vetë lojën, është loja që nuk kënaq tifozët. Në këtë rast. Të paktën deri në këtë moment jeni të bindur që nuk u ka fajin askush. Jo, absolutisht nuk ka pse të ne duhet kemi edhe një, le të themi, një sens realizmi, do të thonë që nuk është problemi më thjesht tjetër kund. Tani problemi është brenda nesh dhe nuk është do shumë sy për ta kuptuar, do të thonë që ky ekip çdon gjithandaj. Pra si nga java e parë deri në javën e tetë, ato tre fitore që janë bërë rresht, të kuptohet më shumë mund të kenë qenë për problemet e ekipeve të tjera. Rast sa për meritë vetë Partizanit. Dhe kjo është e dukshme. Kjo është e dukshme. E mbyllim xhiron përpara se shkojmë te kronika të Baku ç'ndodh me këtë kampionat. E ke thënë pak në fillim, nisur ndoshta edhe nga një lloj dashamirësie për atë që ti e quan shpesh futbollin e bukur të Skënderbeut, por e thash 5 pik që është futboll i bukur, Skënderbeu ecën me hapin e tij. Kundërshtari Skënderbeut për mua është vetëm Skënderbeu. Si rival drejt për drejt Skënderbeut në këtë kampionat shoh për aq javë sa po flasim për 8 javë, nuk dua të bëj as profetin asgjë, shoh vetëm Flamurtarin që mund ta rivalizoj siç duhet. Shef vetëm Flamurtarin se mundi Partizanin sot. Jo, është një më vjen shumë mirë që vazhdojnë këto projektet, ka nisur një projekt Sinani Drizi me Durrën dhe vazhdon dhe Duro e bëri vetë merkaton e verës dhe është në prishmëritë e Dura. Vjen shumë mirë që Lushnja fitoi me Durrësin, edhe pse merri shumë keq për Durrësin, po më vjen mirë sepse nuk do të hyri dhe Lushnja në lojë dhe aq më tepër më vjen shumë mirë për lojtarët që kërkojnë rikthimin e trajnerit Bano, që thonë kjo fitore u përgatit gjatë javës edhe pse trajneri Bano nuk ishte fizikisht në stërvitje kështu, po e ndiqte nga afër e tjera. Është një kampionat interesant, me pak spektator, duhet parë dhe kjo, domethënë është për shkakun
ishte kohë e bukur në Korçë, e tjera, 700 spektator në një ndeshje futbolli, duhet të shkojnë njerëzit, duhet të shkojnë në stadium, domethënë, sepse gara bëhet dhe më e bukur. Partizani është ajo që thejti në fillim nga turbulenca në turbulencë, por kam përshtypjen që nuk janë pankartat që zgjidhin punë ose presioni. Ai është një lloj presioni që ushtrohet nga tifozëria ndonjëherë në këto momente presioni i bën keq. Në gjendjen ku është Partizani, kam përshtypjen që duhet lënë, duhet besoj as Skënderbeu nuk do donte që të vritej kampionatin që në këtë moment. Nuk do ishte ndër. Edhe pse është e kuptueshme domon që duket sikur ka domon trofeu ka marrë te Malorën e Qafthanës dhe pret tani domon që të haj taf krap në Pogradec dhe në fund të ngrihet në Korçë. Është domon drejt tani sa me sa duket. Dgjoj, është për tu habitur me domon un pash një luftëtar shumë të mirë. Pash një luftëtar shumë të mirë. E kombinuar pak edhe me atë që Skënderbeu ndoshta e kishte kokën dhe mendjen që të shtunën e kishte në Beograd, po pas një luftar që e vuri realisht në 3-4 raste të pastra fare, do të thonë deri në ato 8 javë, luftëtari është i pari ekip që e ka vënë Skënderbeun, që ka krijuar më shumë raste të pastra te porta e Skënderbeut. Është e vetmja skuadër, pra do të thonë edhe ledhur luftëtarit. Se kështu është futbolli, kupton, dhe luftëtarit i qelloi që Hasan Ligës dy ndeshjet e para priti Kuksin, shkoi në Korçë, dy ekipe më të mira. Gjokës, domthonë Gjoka ndali Kuksin në shtëpi të tij, në Thojza në shtëpi, sepse ishte vjet. Pra është Baku mos i anjëzoi. Jo, besoj sa për kontrapunkt për Baku, domthonë, sepse domthonë Skënderbeu është kryer atë ekipin, domthonë që ta letë ndërrosh gjatë lojës, apo ta vretë ëndrrën në fund. Një ekip domthonjë që luan flas densisht me Partizanin e Beogradit, me Young Boysin, me Dinamon e Kievit, e kupton për mua domthonjë ka kaluar është një stad tjetër në Shqipëri flas, në momentin ku jemi këtu për të rënë. E pranuar nga tifozët e Partizanit. Po, e pranoi edhe kështu, po. Unë i qendroj gjithmonë asaj që kam thënë që nga java parë këtu, që Skënderbeu ka kundërshtarën këtë kampionat vetëm veten e tij, duke ju referuar buxhet. Duke pak eksagjeruar, gjë shpesh, nuk keni rregull, dakord. Është duke të eksagjeruar, Skënderbeu ka kundërshtarën, ka Kuksin flamurtarë në Partizan. Është fare eksagjeruar sepse krahas buxhetit që ka, lojtarëve që ka marrë skuadër, në fjalë ka lojtarë më të mirë në të gjitha pozicionet në Shqipëri, ka nga lojtarët më të mirë. Në fjalë, që ti jesh pretendent duhet të kesh lojtarët më të mirë atë kampionatit, i kesh në gjirin tënd dhe ti morrësh maksimumin tyre. Të dubluar. Gjatë periudhës verës, ata kanë bërë neshet shumë të mira dhe shumë dhaje me ekipe shumë të forta, që këta lojtarë kanë treguar nivel shumë të lartë dhe kanë arritur deri aty që të kalojnë 4 ture, dhe me skuadra shumë të forta dhe kanë arritur në grupet e Europa Ligës. Kjo t'jep një përshtypje që ky Skënderbeu është shumë i fortë. Tani do shfaqen këto lojtarë kështu në kampionat apo nuk do shfaqen kështu në këtë mënyrë siç shfaqen në Europë. Ata po tregojnë stabilitet, ku ka oscilacione të vogla, që normalisht vijnë të oscilacione, por ta e kanë, me fjalë, rivalin e vetë e kanë brenda vetes vet. Me fjalë, impenjimi dhe prekupimi që kanë ata për një neshje të kampionatit shqiptar i bën që ta kenë lojën gjithkohës në kontroll me të gjithë kundërshtarët që kanë luajtur deri tani. Okej. Okay, kurse skuadrat e tjera që kanë folur, me fjalë, edhe një sekond. Dhe skuadrat e tjera, Kuksi është munduar të jetë më shumë me kom tok, ka ardhur me ritme, po është pak i sforcuar. Me fjalë, duket që është i sforcuar, rezultatet janë gjëja që po kërkon ti mori me ngulm dhe do ta kapi formën avash me që të jetë aty në garë mos dali nga gara. Kurse për Partizanin, i qëndroj mendimin që nga fillimi, me fjalë i këtij që duheshin parë këta futbollista që kanë marrë, tani jemi plot bindur që këta futbollista nuk janë më të mirë se futbollistat që ka pas Partizani. Ato që kanë ardhur dhe kanë përforcuar. Një replik. Edhe një sekond. Me fjalë, la çek far kemi parë, Bardhi është lojtari më kreativ të skuadra e Partizanit. Dhe që nuk aktivizohet. Edhe Asani, dhe unë jam i mendimit që Partizani më mirë dali këtë vit nga objektivat, dhe t'i japi besim Asanit edhe Bardhit, që bëhen lojtarët bazë të kësaj skuadre në të ardhmen. Kujt i japi besimin? Në përmjet trajnerit? Trajnerit se e për besim? Nga presioni rezultateve, trajneri vjet në presion dhe nuk mund t'i fusi këto djemë të ri, por në momentin që del nga pretendimet, këto lojtarë duhet morin minuta dhe të morin neshe, sepse këto kanë një tarne, janë lojtarë shumë interesant
për të përpritur diçka në të ardhmen. Po, visi. Jo, duhet meqense nisem me Korçën. Projekti që ka nis Korça është një projekt, domethënë që tregon që e ardhmja është e sigurt që ato të jenë në nivele shumë të larta. Domethënë projektet që kanë bërë të paktën me infrastrukturën, të cilën e kanë bërë për, edhe për moshat e akademisë, edhe me stafet drejtuese që kanë. Tani mora vesh që edhe stadiumin do bëhet i ri. Domethënë kjo tregon që ajo skuadër është e fortë, ka një klub me të vërtet shumë serios, me një financë të shëndosh, dhe do të tregoj që për shumë vite kanë përshtypjen, do jetë shumë mirë, do jetë shumë lartë. Tani të gjithë jemi konscient që Skënderbeu është skuadra më e mirë e kampionatit dhe kjo nuk ka nevojë për koment, por ne që jemi jashtë fushës, domethënë do të themi që ne nuk na intereson që Skënderbeu ta vrasë kampionatin, sepse duam një kampionat, shohim një kampionat të rivalizuar. Dhe për këtë, unë mendoj që nuk do ta ketë fushë me lule Skënderbeu, sepse edhe në ndeshjen, pra, kampionati do përqendrim, ashtu si tha dhe Juli, do çdo ndeshje të përqendrim. Dhe duke u konsumuar dhe nga ndeshjet në Evropë, Skënderbeu mund të ketë oscilacione që i hasi edhe ndeshje me luftëtarin që me pak fat, domethënë mund ta kishte marrë dhe mund ta kishte humbur një pikë, domethënë. Po ashtu edhe me Kamzën, pra në 2-3 ndeshje Skënderbeu dhe mund kishte lënë pikë. Dhe kjo do t'i bënte mirë kampionatit për të rritur rivalitetin, por që Skënderbeu është skuadra më e mirë, kjo nuk ka nevojë për koment, besoj. Po, okay, mirë. Kishe përçtuar tani të shkojmë tek. Jo, për qen konscient domthonjë që Skënderbeu është ekipi që bën dallimin me ekipet e tjera, dhe kjo nuk ka më asnjëherë, nuk do sy për ta parë. Meqense për pak për Julianin, për një replikë, nuk është replikë në fakt, po. Projekti i Partizanit, e kupton? Të gjithë tani po e kuptojnë domthonjë që ti nuk mbarësh më lojtar të Serisë D në një kampionat i cili, ka një ekip kampion ose nuk kampion në këtë rast, i cili kalon dhe shkon deri në grupet e Europa Ligës. Ky është një gabim, le të themi, madhor që kanë bërë menaxhuesit e Partizanit të këtë sezon. Sepse kanë ardhur në mendjen kupton që këtu është një kampionat i cili i dorës së dytë apo tretë, kupton dhe ka rënë në këtë lloj gjithatë që kanë marrë Partizanin në fazën ndërpres. Po. Un kam përshtypjen që janë nuk kanë mentalitet fituesi. Po pikërisht pra, ja pra ku jemi këtu pra. Edhe një herë. Që këtu nis, Dhe Partizani do ta vuajë shumë këtë deri në anë, nuk e di, po për objektivat besoj se është i dalë që në këtë moment nuk ka pse të po këta le të vazhdojnë me idenë e projekti, por projekti përqendruar superiore nuk ka qenë asnjëherë projekti i Partizanit. Okej, mirë. Do të flasim gjatë. Juli, do të flasim gjatë. Do flasim gjatë për të gjitha skuadrat, duke i marrë se thjesht një hyrje, shohim se ç'ndodh, të kthehemi tek futbolli, paka shumë ndeshjet janë ndjekur, highlights-et janë parë, po i rikthehemi ti kalojmë edhe një herë në memorie të shkurtër, shohim se ç'ndodh, Skënderbeu kryesoni vetëm të kampionat në plus 5 nga Kuksi, plus 7 nga Flamurtari dhe plus 11 nga Partizani. Këto janë distancat e skuadrës që kryeson me 22 pikë kategorinë superiore të futbollit shqiptar. Ndjekim në vijim Skënderbeu Luftëtari 2-0. Partizani Flamurtari 0-1 dhe Kuksi Vllaznia 2-2 dhe kthehemi pas pak. Mirë, vim në studio, natyrisht për të folur për Skënderbeun, duket sikur në një farë mënyre jemi në atë formatin copy-paste çdo transmetim të ditës diel, kjo edhe për efektin e rezultateve, por duke mbetur tek Skënderbeu, por duke e parë nga rivalet Kuksi dhe Flamurtari. Një frenim i Kuksit juli sot, ndoshta nga një euforie e tepruar, nga një vetbesim shumë i madh te kjo skuadër, apo nga një për faktin që vinte një Shkodër e në ndërtim e sipër. Ishte një Shkodër në genin e saj, në mënyrën me fjalë Tranjeri Gjoka ka vendosur te kjo skuadër. E ka rikthyer këtë skuadër nga ajo skuadra taktike që mundohesh të cungu ta mande gjithkohës në presion që të rrinte shumë ngushtë, dhe të ishte shumë e kalëshuar me fjalë te skuadra. E kalëshuar të luajë futbollin shkodran. Me fjalë ky është futbolli shkodran. Shkodra gjithmonë ka dhuruar tilla rezultate në çdo fushë të kampionatit shqiptar, duke luajtur lirshëm, duke mos e menduar shumë rezultatin, duke mos e mbrojtur portën me aq fanatizëm, por duke bërë një futboll të hapur dhe kjo ishte Vllaznia që shprehen më mirë lojtarët e Shkodrës në këtë lloj futbolli. Çfarë ishte një diçka sa ndikoi sipas teje fakti që Gjoka e njifte Kuksin, edhe pse diçka ka ndryshuar. Ndikon shumë. Kjo është shumë
shumë për një trajner. Ose një profilet e shtrojnëtarit. Një ambientin, ditë menagjoj situatat, ditë menagjoj në ambientin që futet skuadrat, ku shkojnë atje futet presion, mi fere, gjithë to, gjëra i ka punuar me skuadrat. Jo, që njështë të disa profile lojtarësh. Normal, edhe këto, po them edhe mënyra e ambientin që ndodhë atje në Kukës, edhe trajner e gjoka ka nejti vit. Atje dhe njëftë gjithë gjërë në detaj, dhe në ka një ndeshe që mund të përgatisi mirë, është ndeshja me Kuksin, që mund të përgatisi më mirë. Aq më tepër që ishte edhe, duke sigur, etja për revansh, ishte shumë e madhe dhe një farë mënyre i doli, do të ishte shumë mirë me fitore. Po, Prisa. Trajneri Gjoka, dhe më thënë, tregoj që gjatë sa jave, ka vëndorë në te ekipi. Ka dhënë ato idet e veta, jo se mori sot një pik, por duke që ekipi i Vllaznis sot tregoj një futbol mjaft të fort, edhe të mirë dhe të bukur. Mas arrojmë shkoj 0-2, dhe më thonë për Vllaznin, pa marësisht dhe goli që pësoj në pjesën e parë, por mënyrës e si a i ka pregatit ndeshin para se të filloj, duke njohër dhe kampin Kuksian, dhe më thonë mënyrës e si luajnë lojtarët, mënyrës e si mund t'i gjenë në gjumë, si që gjeti në dy raste, të regoj që lojtarët i zbatuan mjaft mirë detyrat që i dhanë dhe arritën në frytet dhe në momentin që u barazua skuadra. Edhe pse ishin përballë dy skuadra tani me ekuilibër jo të njëjtë, dy skuadra ku peshon shumë edhe pjesa e Kuksit. Atëherë, unë mendoj që tashon nga ana tjetër e medaljes, se ka përgatitur Kuksi ndeshin. Përse Kuksi ka menduar, besoj që do të jenë një skuadër Vllazni që do të mendoj vetëm për mbrojtjen dhe ka befasuar Vllaznia në fillim ato dy golat e shpejtë. Dhe Kuksi me sa di unë ka luajtur me dy lojtarë, i ka futur dhe Gurin dhe Alievin sot në linjën e parë dhe ka tentuar që të lojë me topat gjatë për të përfituar nga shtatlartësia e tyre dhe për ndihmuar me sfushorët, pse me Kalen dhe me sfushorët e tjerë që kanë linjën e dytë. Dhe kjo mënyrë loje ndoshta nuk ka qenë shumë efikase sepse ka sjellë shumë konfuzion dhe ndoshta nuk janë akoma të përshtatshëm me luajtë të dy bashkë, me dy sulmues bashkë Guri dhe Alievi. Pasi se Guri shënoi, Guri ka një vazhdimsi në lojën, ka një ritëm të mirë dhe po është efikas i loja e Kuksit, po Alievi akoma nuk është në kondicionin e tij më të mirë dhe ndoshta nuk kombinon mirë të dy bashkë. Kurse nga ana tjetër Vllaznia ka marrë një avantazh të shpejtë dhe pastaj ndoshta nuk kanë akoma besim se ato janë një skuadër e mirë që kanë element brenda dhe nuk kanë ditur ta menaxhojnë mirë lojën dhe normalisht me këtë avantazh i kanë marrë, do duhet ta fitonin ndeshin sot. Duhet ta fitonin sepse ishin 0-2-lli. Në një farë mënyrë 0-2, por fush shumë e vështirë. Dy goditje brenda 30 minutave, mos gabojmë. Faktikisht në të tilla rezultatet, domethënë tregohet edhe kjo forca e Kuksit që ka arritur të kthejë rezultatin mbi lekë ka qenë. Ka qenë 2-2, ka pas dhe 30 minuta loj. Mund t'jepshin diçka më tepër për ta fituar ndeshin, qofse ata kanë ato pretendimet e tyre për dalë kampion. Po, me gjitha të, duket sikur ato pak hapsira, loj manovre, i kthehem prapa sa i që pyeta Juli në fillim. Nesti mund këtë ditur shumë të tepër se si do të, e ka lexuar më mirë se si do të parashikojë. Nesti e ka pasur qartë. Se i njeh lojtarët mirë, i di dhe ato cilësitë e tyre dhe mangësitë e tyre. Dhe faktikisht, kur bëhet një lojë futbolli, 20 minutat e para janë ato që tregojnë atë skema, gjërat, dhe pasaj loja ecën vetë. Do më thonë, hynë lodhja, hynë gjërat tjera, dhe pra ato 20 minuta i arritit të kalojnë ndeshje 0-2. Do më thonë që diçka ka punuar mirë dhe i ka gjetur ato pikat e dopta të Kuksianëve. Nga në tjetër edhe rikëthimi i sulmuesit Vllaznis ka dhënë shumë efikasitet lojës Vllaznis, pra dhe rikëthimi, pra Vllaznia ka ndjerë mungesën ati në të ndeshjet e kaluara dhe në të ndeshja i ka qenë efikas dhe ka shënuar dhe dy gole. Po, rikëthimi i lojtarit Kyç. Shkojmë pak sekonda publicitet, vim pas pak, kemi shumë për të folur, jo thjesht e Kuksi. Korça tashmë është në qendër të një diskutimi që mbahet si skuadra me diferenca të mëdha. Këtë e përcjell edhe klasifikimi, ka ende kampionat për të luajtur, ka edhe shumë. Ka edhe 28 javë kampionat. Megjithatë, diferenca ka nisur dhe kampionati është mes riskut për të mbyllur shpejt edhe pse është ende erët. Pas pak.
Ndjehem kursimtare. Po, unë kam një depozit me kursimet e NTV Falas. Po, po, e vërtet, ekskluzivisht me Credins Bank, ju përfitoni sigurimin e jetës dhe aksidenteve nga Sicred Falas. Credins Bank, ne flasim gjuhën tuaj. Ne mund t'ju flasim për 15 vite eksperiencë, ndërtime dhe suksese në Europë. Mund t'ju themi që jemi prezent në kantieret më ekskluzive të Shqipërisë. Mund t'ju themi që kemi ndërtuar skelën më të madhe në Ballkan. Por asgjë nga këto nuk ka rëndësi nëse nuk e ndërtuar shtëpi të sigurta për familje të lumtura. Perfeksioni është i mundur. Kasel, perfeksioni është mënyra jone punës. Kthehemi në studio, natyrisht do të vazhdojmë të flasim për skuadrat cilat do të jenë rrugtare dhe ndjekse të skuadrës Skënderbeut, e cila për momentin kryeson me 5 pikë kategorinë superiore nga ndjekësi më afërt Kuksi. Kuksi sot mori frenimin e radhës, merit kjo edhe për ose edhe për merit të Vllaznisë. Gjithsesi, gara vazhdon, Vllaznia e vështirë për Skënderbeun, por ç'a ndodh? Në kryeqytet pra rikthehemi pra tek pjesa e fitores së Flamurtarit me Partizanin, një revansh i durës mbi skuadrën e tij, por në fund fundit një detyrë e tij apo edhe një objektiv i tij për të ecur sa më larg me Flamurtarin. Një fitore tek Partizani. Nuk mendoj tani do ta dëgjojmë vijim edhe në tërësi dhe kolegët, por nuk mendoj ulli se është një dramë kaq e madhe. Edhe pse diferenca me vendin e parë është 11 pikë. Dhe 11 pikë realisht janë shumë. Partizani faktikisht në ndeshjet që ka luajtur pati një ecuri të mirë këtë javë të fundit, por në një pjesë të madhe të ndeshjeve, domethënë ka qenë një skuadër që e ka administruar lojën pothuaj vetëm ka pasur problemet në pjesën e prapavijës duke haruar në një gjë që ka psuar në një gol ose pjesa kryesore, domethënë, nëse shef qarkullimin e topit, del që Partizani është superior me këto skuadrat. Superior, po ajo kurse që pjesa, më gon goli, pjesa e golit, pjesa e golit është çik problematike, që mendoj që duhet punojnë një çik më shumë. Tek pjesa për të shkuar për të finalizuar. Tek pjesa për të finalizuar. Por dhe mbrojtja, edhe mbrojtja po çalon shumë. Edhe mbrojtja. Nuk e di sepse jo dakord jemi ta, por do të. Jo, edhe mbrojtja po çalon sepse normalisht. Edhe tani do ndryta një ose frenoti. Baku e ka marr pak. Normalisht un atëherë një ekip që ka që mendon që dali kampion ose ka një projekt për dal kampion, i cili ka shnuar një gol më shumë se ekipi që renditet i fundit, që është Lushnja. Pra, në 8 javë kampionat, Partizani ka shnuar vetëm 5 gola. Unë nuk mendoj domun deri ku shkon projekti i drejtuesve aktual të Partizanit. E thash edhe një herë domun që ai ekip për mua nuk funksionon gjë kundi, as për Pavias, më sfushas në jo në sulm mirë që nuk bëhet fjalë. Po ta shohësh edhe sot në pjesën ofensive, nëse kishte le të themi sulme nga krau i djathtë, pjesa pasaj ekipit rrinte të rishur mbrapa. Do nuk e di, nëse ata mendonin besoj se golat mund bëhen me autogola nga flamurtari, kjo është pjesë tjetër, unë nuk e di. Po flas për pjesën e sulmit. Se kush i bën golat tek Partizani, unë nuk e di më. Kupto. Plas aty nuk shënojnë as sulmuesit, as mesushorët, ne nuk dim kush është sulmues kryesor një. Ne kemi marrë, në 3 javë kemi marrë 9 pikë dhe i ka bërë dikush. Po, sot janë bër 8 javë. Kampionat. Dakor, po. Por tek javë kampionat dhe diferenca është e tillë domun me ekipin e Skënderbeut është 11 pikë. Pra ka ngelur dhe për të mbyllur, le të themi edhe një ndeshje për të mbyllur faza e parë dhe dështimi pothuajse duket evident. Nëse është dhe fati i keq që dy sulmuesit janë të vrarë. Atëherë, okay, meqë hapën të dhe mirë është të japin dhe po, ta mbyll ta nëse po. Nuk mund të mbash sulmin e ekipit vetëm me dy sulmues. Jo, dakor, atëherë Baku me dy janë të dëmtuar. Sepse po pra. Sepse merkato që ka bërë Partizani. Ti kur merr kur spodela ajo që duhet. Baku, ti kur merr një kostum. Fal, ti kur merr një kostum në butik dhe shkon në shtëpi dhe shikon që ka një vrim kostumi. Nuk është më faji i butikut besoj, është faji yt. Nëse ti ke marrë një lojtar i cili thua ose krahasimi është shumë i gjetur se kostumin mund ta kthesh, po. Jo, ta them pra. Po edhe e kthen se kthen ndonjëherë domun, po. Nëse ti ke marrë një lojtar, nuk para frekuenton butikët Baku.
Nëse ti ke marrë një sulmues të cilin thua don që është më i paguar i superiores me gati 20.000 euro në muaj. Dhe çuditërisht don sepse për çdo futbollist bën analizat mjekësore kur ti e blen. Dhe çuditërisht ky del i dëmtuar dhe shëtit të rrugëve të Tiranës dhe të Italisë. E pa, është i dëmtuar, dakor, të përshëtitur ka drejtë një gjë, mos ta amplifikojmë në atë mënyrë. Nuk u dëmtua tek ne. Ishte i dëmtuar. Aty kanë dalë Skopje fare. Po pra. Ishte dëmtuar. Ti në fillim fare the domosht që ka marrë një mesfushor, i cili pretendonte të ishte pjesë e kombëtares së Hungarisë, i cili askush nuk po shikon. Ku është? Ti ke marrë katër lojtar, edhe ata ta mbyllë, do ta mbyllë pastaj ta kthejm. Ke marrë katër lojtar, të serisë C italiane, se unë tani nuk mund t'i quaj serisë B ata, për karrierën që kanë bërë. Nëse kanë bërë 5 ndeshje në serinë B, mos më duket ai, të cilët nuk janë kërkuar. Nuk janë kërkuar, më thot dikush, e kupton? Ke marrë një trajner, i cili kush do ta shohë lojën e Partizanit sot? Le ta shohë kush do. Nuk është një ekip, është ekip komplet i shpartalluar. Nuk është problemi se sot Partizani e vuri në shtetërrethim flamurtarin dhe flamurtari nuk i la mundësinë të bënte gol. Nuk ishte problemi domosë se Partizani ishte i mirë. Po, fillimi ishte fors Partizani. Fillimi ishte fors Partizani fare. Fillimi Partizani e filloi mirë ndeshjen me atë vrullin që e karakterizon gjithë kohën. Spatja nuk e vuri kurrë në vështirësi portën. Ëh, vetëm kuptoj. Por logjika e lojës, me fjalë siç themi për Skënderbeu që ka një logjik loje, ka një aksione trieshme që shkon te porta kundërshtare, ka ekuilibër në vendosjen e lojtarëve në fushë, me fjalë dhe çdo lojtar e kanë qartë në kokën e tyre se çfarë duhet bëjnë në pozicione të ndryshme të fushës dhe të ndajnë kur duhet triblojnë dhe kur duhet pasojnë, me fjalë ka kombinacione që të shënojnë me logjik te porta kundërshtare, te Partizani kjo nuk ndodh. Te Partizani pritet çfarë do bëj. Juli let më thotë dikush. Adorian, çfarë do presim nga kroset që hudhin Kalari nga ikra? Juli, çfarë lloj skeme do të marrësh topin? Ta marrësh topin dhe ta çosh direkt në fundore, ma thuaj don. Çfarë lloj skeme? Unë shoh për 8 javë këtë. Kjo pra është ajo që shqetëson. Dhe diku është problemi. Diku është problemi. Problemi është se dëgjoj dot tre pasa bash. Otan, lojtari më i mirë i Partizanit e thash javën e kaluam. Lojtari më i mirë i Partizanit që është Bardhi, ë? Partizani e mban stol. Nuk ka luks Partizani ta mbajnë stol Bardhin. Është turp, është gjunaf. Është gjunaf. Bardhi është lojtari më i mirë i Partizanit. Është lojtari që shkoi minutat Bardhi sot. Po bëri diferent. Ata sa muzikë kishte, Bardhi dha impulse pozitive. Nuk është titullar pa diskutueshëm. Bardhi duhet të jetë titullar pa diskutueshëm. Dhe ne këtu duhet ta ngrejmë këtë problem Partizani. Dgjoj, ne këtu duhet ta ngrejmë këtë problem që t'i jepet dora lojtarëve që janë rritur këtu. Jam dakord sepse meriton. Po unë kam vështirë që ka Partizani. Bardhi nuk ka rezultate. Shikoj, anën muskulare nuk e ka të tillë për të përballuar 90 minuta. Ja tani ta shpërndajmë. Ja ta shpërndajmë sërish. Provojmë një herë ta shikoj. Provojmë një herë. Ta shpërndajmë sërish. Unë mendoj sepse unë nuk jam brenda. Po mënyra se si po shkojnë gjërat, aty më duket sikur nuk shkojnë gjërat mes njëri tjetrit me në çunave të ekipit. Kam vështirë që aty do ketë. Nuk i përgjigjen trajnerit. Nuk i përgjigjen trajnerit. Ka përshtypje. Jo, mendoj unë, se përdesa gjë nuk ecën siç duhet, ka do ket pakënaqësi mes çunave. Mendoj. Qofshi gabuar. Nëse do të bëjmë një analizë e Suris Partizanit për 8 javë, do të bëjmë një analizë ndeshjes sot. Unë them që ndeshja e sotme, pavarësisht se si rrodhi rezultati dhe jo, Partizani ka probleme me linjën e parë, pra me treshen e parë. Partizani nisi lojën me një 4-3-3 dhe pjesë e dytë e ndryshoi, doli me 4-2, me futin e Bardhit doli me 4-2, 3-1 që pati më shumë larmi në veprime, jo se bëri në gjithë madhe, por lojën e kondicionoi shumë, pasi sa dhe Juli që e nisi mirë lojën me entuziasm, me dalje me pozicion të mbrojtësave anësor, pra dhe Kalari doli disa herë, edhe Progri tentoi me trashin në disa kombinacione në 20 minutat e para, por ai gol që psoi, pra për një gabim të mbrojtjes, pastaj kondicionoi shumë lojën e Partizanit dhe lojtarët e linjës parë nuk tërheqin dot lojën. Pra Partizani nuk ka një pikë referimi për atë mënyrë lojë që përdor, siç tha dhe tani me topa të gjatë. Pra nuk ka një lojtar si Soe që të mbajë topën e parë dhe të japi frymarrje lojës. E para, lojtari i linjës parë të Partizanit asnjëherë nuk ndryshon pozicionet, pra nuk shkel në hapësirat nuk zhvendos asnjëherë në linjat anësore të mbrojtjes kundërshtare. Lojtari Herrera që hyri në pjesën e dytë asnjëherë nuk zhvendos në linjat e qendrës.
lojtarët e linjës dytë, qoftë Vila, qoftë Batha, bëjnë shumë rrallë mbi pozicione ose as pak sot nuk kanë parë në mbi pozicione. Pra, nuk ka, po nuk pa dhe të zhvendosi, atëherë nuk ke. Po mbas është janë detyrat e trajnerit, po jo, nuk ka lidhje me mund ta themi këtu neve. Nuk po them për mbi pozicionet, për fakt edhe për lëvizjen e shumë. Nga ana e themi që këto Partizani nuk ka goditur në merkato dhe nga ana tjetër themi që trajneri është dobët. Falë, ndoshta ndoshta nuk mund dalim edhe trajneri dobët, ta bëjnë trajnerin dobët me këto lojtarë që nuk kanë fleksibilitet në lojë. Sina Mërgjyshin, nëse mund t'i bëj një pyetje, një lojtar i cili ka 4 vite, flas tek Skënderbeu, i cili luan në Europa League apo edhe në Champions League, a mund të barazohet me një lojtar i cili vjen nga Seria D, edhe pse luan në një shtet si Italia? Le të japim përgjigje dikush për këtë. Flas për nivelin, flas për psikologjinë, flas për mentalitetin. Po, mund të jetë i barabartë me një lojtar i cili ka 4 vite, ka 4 vite që shkon her pas here në grupet e Europa Ligës? Jo në grupet e Europa Ligës, po shkon në grupet e... Drejtuset i kanë bërë një nënvletësim kampionatit shqiptar, kush mund të thotë lojtar? Kush mund të thotë mua sot çfarë ditë bëj Adrian? Kush mund të thotë? Ma thot dikush që Adrian ditë bëj këtë. Ditë gjuaj jashtë porte. Tani, do të thoshte se kemi trenerin, do të thoshte treneri. Janë shumë pyetje që dy drejtorat i janë shumë pyetje. E kuptoj, po që gjithsesi... Dhe më thot dikush ku janë, një lloj skanimi ato mund ta ken bërsës, mund të kur ka marrë. Ne ndoshta unë shikoj atë çfarë ndodh fush. Mi fjalë, mendimi jonë që javën e parë, që në neshën e parë që kemi pa Partizanin ka qenë atill që ne nuk kemi parë gjë dhe do t'i shohim këto lojtarë. Mi fjalë, dhe ndoshta jemi dukur në publik sikur Partizani nuk e shohim me një sy pozitiv ose me një edhe nga njerëz, mi fjalë. Po çe keni që i bini Partizanit? Unë i kam ra dhe Korçës vjet, kam qenë po të njëjtë në studio këtu, kur ishte me Agostinelin. I kemi ra, me fjalë, me kuptimin që kjo skuadër, me gjithë se ishte 10 pikë para, nuk të regon të asit diçka që, sepse është loja ajo që tjep garanci për tardën, nuk japin pikët spontane që mund të marrë është të një neshë, ose në dy neshë. Kurse edhe për Partizani, me gjithë se fitoj të tre neshë, nuk pam në një Partizan që të shliruar, që të shprehesh ashtu që duhet të jetë një kampion, mi vjen. Dhe kjo në një ditë të stepur, por rezultatet nuk të japin të drejtën të të flasësh. Dhe ndoshta për trurit edhe pak etikën, por Partizani nuk ka shfaqur asnjë gjë në këto 8 javë. A kupton? Është përveç luftës sportive që shfaqin futbollistat individualisht në fushën e lojës, nuk ka asnjë gjë tjetër brenda kësaj skuadre, mi vjen. Nuk ka një kombinacion, nuk ka një ekuilibër në fushën e lojës, mi vjen. Një skuadër që nuk shkon te porta. Shikoj lojtarët gjatë lojës, dalin nga pozicionet e tyre, ka shturi, një skuadër taktike. Një skuadër që një skuadër që moment që ndëshkohet, mi vjen, edhe Lushnja kur ndëshkohet me gol, mi vjen, që është po për gjithë respektin se Lushnja ka një traditë të madhe në futboll, që ndodhet në vetë fundit sot, edhe kur ndëshkohet me gol, pëson një reagim ndaj vetë vetës, brënda saj dhe shtyn vetë më përpara të porta. Kurse kjo ekip nuk shtyn dot, nuk e mban dot kundërshtarin presion gjatë gjithë kohës. Merë ato metra që besoj që skuadrat e tjera e japin vetë, jo se i merë me mirit. Kjo është ajo që të shqetëson. Dhe tani kjo pun vajtën të tjavë, nuk pretë mo. A kupton, sepse unë pra një thashë dhe i pak më përpara, se ndoshtë të dukë jo që dali Partizani nga objektivat e titullit. Se nga objektivat e tillit të nxjerrin pikët nga objektivat. Po Partizanit vjen një objektiv UEFA-n, të ketë Kupën e Shqipërisë, të ketë disa objektiva më të liruara dhe t'i japi mundësi lojtarëve si Bardhi, si Hasani, që janë lojtarë interesant, lojtarë të fillojë të ndërtojë të ardhmen, mos gjendet në të njëjtën situatë vitin tjetër dhe të marrë një lojtar tjetër nga jashtë dhe të jetë në të njëjtën situatë. Presidenca e Partizanit duhet vetë dorë, sepse nuk pret punë më. Se okay, u bën do të ketë trajner tjetër më valla. Pse nuk ka pak ka trajner shqiptar që mund të vi ta bëj punë shumë mirë atje? Po pse duhet të jetë se zboj italian sepse ka drejtorin teknik apo sportiv apo kush as 10 drejtorë sa atje janë gjetur. Po problemi është nuk presin, nuk pret koha. Nuk pret koha, ikin pikë. Ai ky trajner nuk po tregon që është i vlefshëm për Partizanin. Një dozë sinqeriteti nuk duhet në këtë moment. Dashje pa dashje. Për ta paraluar do që shkoj, jemi në këtë situatë. Kushdo që të vi trajner të Partizanit, do ta ketë shumë vështirë të vazhdueshme nuk. Sepse objektivi titull në këtë situatë ndodhet Partizani. 10 pikë. Me fjalë duhet të kesh Nuk është ideja që të ketë objektiv titullin.
Ideja është të rikthej Partizani të luaj futbolin. Nuk po shohim futbolin e Partizanit. Kjo është ideja. 8 javë mori 3 ndeshje rresht, ashtu si mori domethënë, okay. Fitoi 3 ndeshje. Euforia po vjetë, por ekipi nuk po jep lojë. Ne kur jep lojë, nuk ka shpresë. Kjo është ideja. Nuk do ta vinë edhe njëri këtu të na thotë. Mjafton vëmë po, shikoj, vëmë këtë sekuencë filmike që ka Gerti këtu mbrapa. Dhe shikosh mungesën e dëshirës këtyre lojtarëve. Po ta shohësh nga faza ofensive në fazën defensive. Janë shumë të impenjuar lojtarët. Unë shoh shumë. Jo, nuk është vërtet. Sidomos lojtarët trash i bardhë. Unë shoh nga minuta e parë. Batha, gjithë janë të impenjuar. Janë janë. Jo, jo. Po më fal, ti lufti sportive aty ka kupton shumë mirë. Kur një ekip lëviz nga faza ofensive në fazën defensive. Se si e merr, si e merr të. Mënyra si e merr Partizani këtë don duke Partizani Partizani nuk mund. Jo, jo, s'jam fare, s'jam fare. Mungesa hapësive lojtarëve, atë është mungesa dëshirës, tash. Unë nuk ka mungesa hapësie, nuk ka mungesa dëshirës. Atë është thash një herë. Po lojtarët që kanë ardhur, që janë marrë në mërkato kysh, mungesa hapësie kanë italianët edhe mungesa dëshirë kanë shqiptarët. Unë nuk thash mungesa hapësie, unë thash edhe një herë, se trashë po lëviz. Unë thash, niveli i tyre, ata kanë marrë shumë lehtë drejtuesit e Partizanit. Vlerësimi i kampionatit që kanë bërë kampionatit tonë, kampionatin shqiptar. Është i dukshëm. Po pra, pikërisht pra. Ata mund të jenë aftë për nivelin nuk mund ndërtojmë, por nuk por kampionati shqiptar ka treguar domun këto sidomos vitet e fundit që është në ngritje. Nuk është më pikërisht pra ndaj po të ndaj. Tani nuk mund edhe një gjë tjetër. Nuk mund ndërtojmë neve, mund të shohim një Partizan që ndërtohet si Juve. Partizani është Partizani, është Partizani shumë i madh në Shqipëri. Është shumë i madh. Jashtë masa i madh dhe ka traditën e vet futbolli shqiptar. Nuk mund ta ndryshojmë tani ta binjakzojmë me një klub italian. Partizani është Partizani dhe ai do të jetë vetvetja në çdo neshje. Sa herë që trajneri Partizani. Se këtu mendohet kush vjen këtu thotë, mendon se futbolli në Shqipëri është shpikur këto vitet e fundit. Dhe po shohësh, nuk janë vetë lojtarë, e kanë bërë edhe futbollista tonë që kanë qenë jashtë dhe kanë ardhur, e kanë provuar që kanë dëshmuar gol, kur reagon Staurova thotë, kush është ky? Çka ka bërë ky? Gabim lojtarët në fushë, unë shoh progrin mos djath. Si ka mundsi progrin mos djath? Gjithkohë ka qenë mesushor, oj majtoj djath përpara. Ka qenë ora për portës, më ka dalë progrin mos djath. Në televizje ka bërë edhe Profesor Sula me fjalë që ka vendosur vilën nga mesushor. Jo një rast. Dhe kjo një rast është se nuk është se progri po lum jashtë për javë. Mungesa është mungesë situate. Okej, mirë. E shkëpu, më fal tani ta jap fjalën e shkëpuzi. Shkoj pak te Glendi. Glend, atë që ndodh me deklaratat natyrisht përreth Korçës tek apo edhe Partizani, duket që flamurtari po rriton edhe ashpërsisë dhe rivalitetit kundrejt Skënderbeut. Po normalisht ne do kemi shkëputur vetëm disa fraza pikante. Duro thot nuk doja të isha unë shkas për unën e Partizanit, kujtojmë që Duro është një njerëz, po e quaj kuq sepse ka luajtur tek Partizani, ka qenë disa herë trajner i Partizanit, pra nuk mund ta shkëputë asnjëherë nga klubi i Partizanit, pavarësisht se aktualisht është trajneri i flamurtarit. E njoh këtë ekip, ta 5-6 lojtarë i kam sjellur aty, kështu që bllokova trashën dhe fitova ndeshën. Kujtojmë që edhe trashë që një futbollistët që në kohën e Duros filloi të spikaste në kategorinë superiore, ndërkohë që Juliano me qetësi, domethënë ka një qetësi absolute edhe në deklaratë, ndoshta këtë ka dhe personale, megjithëse si futbollist ka qenë gjithmonë i ashpër, por ndoshta me kalimin e vitesh njeriu edhe piqet dhe ka më thjesht të flasë në deklarata, ose në krahun tjetër ka kohë, domethënë i kanë lënë kohë të eksperimentojë dhe të ketë edhe periudhën e vet derisa të arrisë skuadrën, sepse thotë që synimi on është përmirësohemi, të rritemi dhe pikët do vinë dhe do kemi mundësi dhe të rekuperojmë. Ishte një ndeshje ku unë poshtë me një goditje në portë, që në fakt të pikë nuk është se ka dhe aq gabim, sepse nuk është se flamurtari goditi shumë mirë portën, por është dhe një rezultat të digë njështër, por gjithës i ka atë qëtësin që kam përshtyme se trener tjetër edhe naturisht një trener shqiptar nuk do e kishtë nëse do ishte në kryet Partizani, do kishte këto rezultate negative të kjo skuadrë, të kjo klub me shumë emër. Pasaj po dalim pak nga kjo sfide, të shkojmë pak në Kukës, në kuptim figurativ, presidenti vendos për gjithçka, thot Milinkovic, sepse është pyetur në lidhje me qëndrimin apo jo në të ardhmen, pra ose me frikën e një shkarkimi të mundshëm, thot presidenti vendos për gjithçka, ai ka drejtën të jetë i mërzitur me këtë skuadër, ka drejtën të jetë i pakënaqur me punën e stafit sepse rezultatet nuk janë ato që prisnim dhe u ndëshkuam, thot Milinkovic, nga dy gabimet tona, domethënë. Kurse për dal tek Gjoka, natyrisht thot Ernesti 5-6 lojtarë i njoh shumë mirë tek ai klub, sepse vitin e shkuar punuam bashkë. Kam një kritik për skuadën time, kisha uzuar shpesh herë për këtë futje për brëndat kales, dhe më vjen shumë keq që golën e dytë e psuam pikërisht për një futje për brëndat kales dhe goditë drejt portës.
por dhe në lidhje me një not që i vendosi presidenti Gjisi para ndeshjes, një not 8, tha nuk dua ta komentoj, tha sepse Gjisi ishte, po e përsëris, tha Gjoka ishte kryesori në fitimin e titullit kampion, pra ai ka meritën më të madhe në atë sukses deri tani historik të Kuksit pas suksesit i parë. Ndërkohë që gjatë ditës sot me vetëm pak orë më parë Gjoka ka bërë një postim në rrjetet sociale, që ne edhe do kemi mundësi ta ndjekim nëpërmjet pamjeve. Është me fanellën e Kuksit. Për çudi, nuk e di nëse ka qelluar prapa ka si dritë gurin që shënoi golin e parë të Kuksit. Dhe ka dhe një gestikulacion që bën me shenjë drejt kokës. Zakonisht neve në gjuhë përditshme e themi ja ke mend, por nuk e di në Gjoka ka pasur me këtë kuptim postimin në rrjetet sociale dhe natyrisht nuk mund të hym deri në brendësi për të komentuar atë idenë e Gjokës, po duket pak e çuditshme. Jo, është tek fol deri majtas, pra është një pjesë është e para, nëse na ndihmon pak Flori. Aglend, e kalojmë, të lutem pak regjia më do kemi ndoshta do kemi mundësi në lidhjen e dytë mund ta zgjidhim nëse nuk është për momentin, por është si moment, domethënë i postuar në rrjetet sociale. Është i postim në Instagram, kështu që nuk është se është i fshehur dhe kemi vetëm 9. Por ajo çka blon në rrjetet sociale është janë deklaratat apo më tepër përfshirja e tifozëve të Partizanit që nuk i frenon dot askush sot. Pavarësisht se mund ta keni drejtë legjitime. Për dalë pastaj tek rrjetet sociale tifozët e Partizanit janë sigurisht të acaruar me skuadën, kritikat kur kanë ardhur për para ndeshjes edhe nuk janë dakord pastaj me mënyrën se si Partizani luan tani pas ndeshjes edhe me drejtën e rezultatit zhgënjyës në fund kanë vijuar kritikat sigurisht ndaj drejtuesve, kryesisht edhe ndaj trenerit, por edhe nga një prej ta quajmë drejtues kryesor, megjithëse roli nuk është se ka marrë një rol zgjatë edhe pamjet e Gjokës nuk është se ka marrë një rol drejtues real, pra Moxhi, por nuk e di, vazhdon të jetë këshilltari i presidentit, por megjithëse ka bërë merkatun, kështu që ka marrë dhe ai pjesën e kritikave. Në këtë moment për sa i përket tifozëve të Partizanit, ndoshta e kanë edhe më drejtë edhe kanë gjetur rrjetet sociale për të shprehur gjithë mlefin e tyre ndaj situatës aktuale. Kjo është pastaj pjesa e postimit të Gjokës në rrjetet sociale që vjen pikërisht pas ndeshjes, nuk e di, 4-5 orë pas ndeshjes. Së sotme mes Kuksit dhe Vllaznisë. Kjo mund tjetë dhe që i thot Safetit që ke gabu, do më thënë që më ke heqë. Atë po mendoja, pra gjithë situacionë është thot, a kishe mund kur moqe, po kjo është një koment që po bëjmë ne, se nuk është se Gjoka ka dhe një caption si për që të nëjapi drejtim, kështu që kjo është ajo që farë ne presupozojmë që mund të ketë menduar, po është pak larg, do më thënë. Erdha në Kukës me këtë Vllazni, cop që ka marrë, të mora 2-2, të mora pikë në mrenë në Kukës, pra a kishe mend kur moqe? Gjoka për gjunë e trupit, ha? Gjoka si njohë për gjunë e trupit. Body language. Edhe mund përgjigjet që është thjesht një postim një ditë e stërvitet e Kuksi që ka nostalgji, po prandaj po them, kështu që mund të edhe të mbrohet thjesht, megjithse Moviol, Glen do vim lidhjen tjetër, shohim dhe Moviol. Patjetër, kemi Moviolin patjetër. Mirë, faleminderit. Po. Duhet të kthejmë edhe te Partizani me flamurtarë. Po, ndërpreva dhe ja tani. Kam dhënë diçka për të thënë te Partizani. Po, mund të ndryshosh bagu mos të komunikosh me fansat në faqen tënde. Po. E kam thënë edhe herë tjetër në studio që shpëtim durëm rezulton drejt projekti, siç mund t'i thon tani në gjuhën në fjalë ose drejtuesi më me shumë që e ka ndihmuar te skuadër që të ketë lojtarët më të mirë, në fjalë. Që nga e koha atit, ka sjellë shumë letarë si Batha, Trashi, ja ka përmend dhe herë tjetër këtë gjë. Në fjalë, e njëjta gjë ka ndodhë dhe fete flamurtari. Ka hequr 80%, 90% të skuadrës dhe ka mërë letarë shumë të mirë individualisht. Në fjalë, pavarësisht se loja e kësaj skuadre do vinë në ngritje, por vetëm me përzjedhje në letarëve, në fjalë, që ka bërë këtë trajnerë të kjo skuadrë, e bën këtë skuadrë shumë konkuruse. Dhe lojtarë, jo të me paga maramënëse, po të i shofim, janë nja dy lojtarë që i ka mërë nga Lezhë, nga kategoria parë, lojtarë të tjerë, me fjalë që i ka nga Maqedonia, nga Kosova, nga gjitha vëndet, kjo të regon që trajnerë i dure njefë shumë mirë kampionat shqiptarë, i njefë lojtarë dhe këti kampionatin dhe di me qarë rivalizohet këtë kampionat. Dhe ka shkrirë dhe institucion e liderit.
brenda do nuk ka lider aty, janë grup. Pra ai po përpiqet që të formojë grup. Mirë, kjo se, kjo është problemi i madh i Florës në po them në po senatorët. Po them atje ku fillon ndërtimi një skuadre cilësore për pretenduar, me fjalë. Te përzgjedhja aty fillon ndërtimi një skuadre cilësore për pretenduar. Pastaj është punë tjetër, puna e ndërtimit, lojës, funksionit. Kjo është vërtet, se në fakt ne u kapëm te Partizani ylli, po merit ka dhe Flora. Është vërtet, se ne po flasim për Partizanin, po ndeshjen e fitoi Flamurtari. Ore, dikush thot, ore, a jeni në rregull tani thot se fiton Flamurtari ndeshjen. Domethënë arriti të shënoi dhe pastaj arriti ta administroi duke edhe trajneri Durrë njifet për një lojë të tillë mbrojtëse, domethënë edhe e vendosi ekipin mirë, gjë që e vështirësoi shumë Partizanin për të shkuar te porta. Ose e çoi shumë avash, domethënë që shkonte topi drejt portierit. Megjithatë Partizani jam me atë mendimin e Bagut që tha për Bardhin. Bardhi mendoi me depërtimet e tij mund të hynte disi më shpejt, për atë që i duhej Partizanit për të marrë një faull rreth zonës dhe për të çarë atë mbrojtjen e ngjeshur të Flamurtarit. Tani, thjesht për ta ngacmuar. Mendojnë që unë e kam këtë mendim. Krejtësisht mund ta kem jo të saktë. Kam një bindje personale në kaq vite. Unë mendoj që Partizani Durrës është Partizani më i mirë këtyre viteve. Partizani Durrës po të shikosh është edhe sot. Flas në lethe në një pjesë organike. Nuk e di çfarë është sot. Unë them Partizani gjestionuar nga Shpëtim Durrës. Në një pjesë organike s'ka. Nuk kam nuk e lidh në aspektin preferencial, miqësor. Natyrisht ka prodhuar futboll Partizani Starovës apo i Agostinelli. Partizani Durrës ka qenë më agresiv, më i frikshëm, më afër. Po pra, një pjesë organike sot me të Partizanit është pjesë organike që ka krijuar Shpëtim Durrës. Kur Partizani kaloi nga kategoria e parë në superiore. Dhe është, le themi, ai bosh të lojtarësh, Trashi, Batha, Hoxha, që quhen edhe senatorët e ekipit. Tash dhe, nëse do fillojmë pastaj me problemet e Partizanit, pastaj është nuk di çfarë. Po pra, tash mbarove edhe problemet me Partizanit. Ka qenë pra. Jemi 30 minuta, i miste 30-30. Një kolege nga Vlora më shkruaj, një shqyrë që erdhët e Flamurtarit. Kuptohet mes metaforës. Atëre, po ta shikosh edhe njerë. Okej, dalim ke pjesa, dalim ke pjesa e Flamurtarit, dalim ke pjesa e... Okej, ta them vetëm një minutë, ta them diçka, çfarë shku për Partizanin. Duke qenë se është një, le të themi, një trajneri i këtij habitati tonë këtu shqiptar, e kuptoa, ai ka kuptuar domthonë që në Vlorë duhet vrasësh, le të themi, kryenësinë në Vlonjate. Nëse e vret këtë, dhe fillon dhe bën dhe grupin, gjen dhe elementët, fillon dhe mbush atë puzzle-in, mund t'ja dalësh me Vlorën. Unë mendoj që kjo është dhe filozofia e Durrës. E Durrës. Po. E njëjta që ka pasur tek Partizani? Po nuk mund thuhet se Partizani dhe Flamurtari nuk janë dy ekipe të profilit të kundërta. Po pra, janë dy ekipe të ngurtë, flas edhe për mënyrën e për filozofinë. Flamurtari është ekip më lokalist, Partizani përket pastaj i përket Shqipërisë edhe ardhjet kështu i ka. Nuk është shumë të Okej, po më gjyshi, mbaku një sekond. Atëherë po e bombardojmë Partizanin sot, por për hir të vërtetës duhet të themi që sot u mundua të bënte diçka duke pasur parasysh që unë mendoj që sot e meritonte edhe një barazim për atë që çau dhan fush, çau dhan loj, por gjithsesi nga ana tjetër ka shumë merit edhe Flamurtari sepse si duket Durrë patjetër që e njeh mirë edhe kundërshtarin dhe i kishte marrë masat. Ai tha që unë mora masa për të bllokuar dhe Trashin dhe faktikisht u mundua ta bënte atë me dyvishimin, pra mendimin e Hoxhait me Mustën, me dy lojtarët e linjës të majtë që bllokonin Trashin që është luajtur nga djatha dhe gjithashtu zhvendosit nga brenda të Trashit, mundohen të bllokonte numri 22, nuk e di si e quhet, numri 22 i Flamurtarit, por gjithsesi Trashi ishte aktiv në paktën 30 minutat e para ishte aktiv në manovrën e Partizanit, që lojtari vetëm ishte aktiv në manovrën e Partizanit në linjën e parë. Por nga ana tjetër Durra kishte ndërtuar formacionin me kishte bërë një ndryshim duke forcuar krahat, pra mund ta përthesh vendosjen e tij taktike me 4-2-3-1 ose 4-4-1-1 kush e vën Alveshin poshtë Bushic për të por e rëndësishme për Flamurtarin ishte që vendosi shumë mirë në fazën mbrojtëse dhe kishte një tranzicion negativ shumë të shpejtë. Pra në moment që humbin topin ato zbrisnin gjithë poshtë linjës topit për të ngushtuar hapësira Partizani kishte shumë vështirë për gjetur hapësira. Do detyruat lundë vetëm me topin e gjatë. Topin e gjatë. Baku.
Dëgjoj, ishte për mua ishte një ndeshje që nuk, domthonë portierët nuk padën shumë punë, e kupton? Dhe merita e Durrës ishte se Durrës sot bëri Julianun. Pra Durrës sot bëri veproi tamam si një italian, ha? Shkroi një gol, u kthye, domthonë, po ishte një ndeshje. Ajo që mua më vjen keq është që, dëgjoj, kampionati nuk i bën mirë që Partizani është shkëputur kaq shumë, 11 pikë. Ajo që më vjen keq është që domos është Partizani është premtari, jo, që ajo që më vjen keq është që ka një president që ka bërë goxha investime serioze, por që stafi nuk po i përligj absolutisht fare investimet e presidentit Demi. Edhe stafi është investim. Publicitet. Jo, është investim deri tani i dështuar. Themi në studio, shkojmë prapë tek Tafaj Glend, atëre në ato pak raste, për të riparë në i moment diskutueshëm, në takimet që përcollëm kryesisht ndeshje të qeta me momentet veçanta. Po. Kemi ndarë në fakt në gjithë në këto katër ndeshje të paktën që janë zhvilluar, katër momente, fillojmë nga takimi i Partizanit, rezultati ishte 1-0 për flamurtarën në atë moment, kishte edhe pak sekonda lojë, është një përplasje mes Bushic dhe portierit Hoxha, gjyqtari Meta nuk e ka gjykuar për 11 metra, ka kaluar këtë çast më vjole dhe më pas ka mbyllur edhe ndeshin. Nuk është këtu është goli i Hoxhës. Shkojmë pak tek Moviola, të lutem. Të lutem serveri, shkojmë pak tek Moviola. Është një moment Moviola ku në fakt nuk ishte edhe shumë lojë. Aty Bushic është futur një moment dy luftimi me Hoxhën, ka prekur topin përpara Alban Hoxhës, aty ka pasur duket se ka pasur kontakt para mes portierit Partizanit dhe sulmuesit kroat, por nuk ka ndërhyrë gjyqtari duke lënë lojën të kalonte dhe ky është çasti dhe më pas e ka mbyllur sepse shohim që janë sekondat finale të takimit. Ky është momenti, e shohim edhe një herë. Penalti. Sado. Tolerimi i gjyqtarit në fundin ndeshjes. Penalti është? Po. Penalti. Ky është rasti i cili i referohet ndëshkimi i munguar i për Hoxhën. Problemi i asaj i kartoni i verdh. Po, kartoni i verdh për Hoxhën. Gjykimit kryesisht taktik apo teknik, ajo pjesa fundit ndeshjes, sekondat e fundit dhe me sa duket nuk ka dashur ta vras më shumë. Ndoshta edhe se ka parë se nuk ajo është. Është dukshme ja ku ke ancorin, shikosh ancorin po shkon drejt. Është gjyqtari i dinjes, si gjyqtari po. Okej, po Glend moment tjetër? Po. Jo, ndalemi çik këtu se nuk e ka prek asaj topin. Jo, po topin, ai ke topin. Topin e ka prekur Bushic. Topin e ka prekur Bushic. Ka qenë avantazh. Penaltari i flamurtarit ka qenë avantazh me topin, kështu që. Jo, ajo që më shqetëson Gert, dakord. E para është penalti. E dyta që po përsëriten shumë raste në dëm të flamurtarit. Jo, s'ka pse mos jepet penalti. Kjo është penalti, duhet jepet penalti. Edhe minuta 95%. Kush e tha këtë? Jo, e kam fjalën. Bagu ka rastin dëm flamurtarit, po javën e shkuar e mori pikën 3 pikshin për një moment minutë fundit të Kamzës. Po, nuk i dha Kamzës drejtë. Po, nuk i dha një penalti pjesë parë. Po prapo ishte minuta 94 me minutën e tretë, është ndryshim i madh. Në përmendimin tim, gjyqtari me atë rolin gjykoi me atë kompensimin bëri shumë gabim, jam dakord. Se ajo penaltia ishte penalti neto për Kamzën. Por dhe pjesën e parë ishte një penalti për flamurtarin. Ka një ndryshim të madh minutazhi i dy rasteve. Në fush. Shpesh trajnerët flasin kur humbasin ndeshjet për penalltitë e munguara, kurse kur janë penalltitë mirë shënuar dhe i kanë fituar ndeshjet nuk flasin. Unë nuk di deklaratën e sot me të trajnerit Duro që të ketë folur për këtë mungesë, për këtë penalti që është si është dhënë. Kjo nuk është normale. Kjo është nuk është normale. Apo jo, kanë marrë të caruara me federatën dhe duan të jo, ndoshta kjo është normale, nuk ka çfarë të ndikon kjo rezultate. Ndoshta edhe fakti që jo, kjo është soçmja. Ndoshta edhe fakti dritan që shpëtimi ka dalë nga Partizani, duke dirë se ka ai shpreu kjo, fakt që nuk mirë mirë që më ndodhi mua kjo, po unë bekur. Kjo është gjë evidente që unë, po, është evidente. Moment tjetër. Nuk është normale. Kemi çast tjetër që është penaltia dhënë për Skënderbeun, sa kishte filluar loja kundër luftëtarit. I gabimi Rapës, pastaj është futur James Adenin mes, ka vjedhur topin dhe më pas nuk e di nëse ka pasur kontakt, pastaj do e shohim nëpërmjet pamjeve mes Adenis dhe portierit Ruçit, është akorduar 11 metrash. Gjyqtari Ferataj. Penalti e pastër. Nuk mendoj që është penalti.
Urdo? Shikoj mirë pako. Shikoj ka kontakt, shive, ç'o shikoj? Ka kontakt, ai ka duart këtu po të shikosh. Si, jo më ka. Po apo shikoj. Ai është teatri i Adenit, ose duhet. Ka vjedhur shumë mirë. Po pra ka vjedhur, bravo qoftë, po. Kjo kamera është një flasi që është apo s'është ajo. Nga kjo kamerë. Nëse ka i kamerë tjetër. Jo, shikoj lëvizje. Është. Jo, shikoj ç'a dushti, shikoj ç'a do lëvizje. Jo, un kam. Nga kjo kamerë as Joni, as Bagu thotë dot që ajo është penalti. Me kë ke folur? Dhe as Asioni thotë që ajo s'është penalti. Po të keni pamje tjetër. Për kuriozitetin tim personal kam folur me Jamesin, kam folur me Jamesin. Kishte kontakt. Megjithatë unë jap drejt arbitrit sepse arbitri ka qenë shumë afër brenda 6 metrave. Ajo më afër se ne nuk ka këtu më pa, afër se ne ka penalti. Ato penalti që u vidhën. Ja më jetë. Po pra ja u gjë arbitri aty ka pas fytyrë në fush. Tani ajo aty duket që është faqe teatrale e Adidas. Po pa afroje, pa afroje, shikoje. Shikoje si urdhë, shive. Shive, komo në lojtari ka mundësi që të shkyllë topin port aty. E ka topin po kontrol. E ka fituar lojtari topin. Otaro portieri ul dorën shumë shpejt. Shive dorën e portierit. Portieri bën portieri ka e pengon portierin me dorë. Ka kontakt Çaçani, ishte penalti. Okej, po fakti që ke folur ti me Jamesin nuk do të thotë që detyrimisht vërtet. Dhe jo, e di çan bën Habib. Është rasti i tretë që në kort shkojnë gjyqtar që gjykojnë për herë të parë ndeshjen. Me pse të bën Habib aty? Kjo s'ka nuk është era e parë. S'ka penalizuar besa në kort. Kjo është ambient i keq. Deri tani tha ndonjë që rasti Beu ka marrë me merit gjithë ndeshjet. Nuk kemi të domethënë ndeshje të dilje këtu, domethënë ngritet topin për dalë tek ambient i qetë, ajo dihet, nuk përbën lajm. Që në kort është ambient i qetë dhe në shumë vende të tjera glend. Kemi edhe dy momente tek takimi mes Lushës dhe Teutës për të qenë korrekt me gjitha takimet të pak të zhvilluara deri tani. Çasti parë është një pretendim i Teutës, një goditje Osmenes që të paktën sipas lojtarëve të Teutës është ndalur nga dora e Monës. Gjyqtari ka lejuar vazhdimin e lojës, pastaj është përgjykuar distanca e gjitha me radhë, megjithëse goditja ka qenë drejt portës. Ajo topi në dorë, por dora ka qenë në jepet goditje ke trupit. Jepet goditje brenda zonës aty? Jo, ka shans. Nuk jepet. Tanë i kam lënë dorë. Pra, nuk i përmbush. Okej, mirë. Rasti tjetër është një gol i anuluar për Teutën, por kam përshtypjen se këtu dyshimet janë të pakta. Është një kontakt mes portierit Spa dhe Osmenes. E shohim këtë. Kontakti duket se është i pastër, kështu që golin e ka shënuar Hila, po është faul sepse godet duart e portierit, kështu që dhe i dënoshën atë. Ishte nuk ka dyshime. Faul për ndjekje penale. Mirë. Bora jornata. Okej, mirë. Faleminderit. Do të mbyllim fakt gjatë, në fakt nuk kemi një rast më vjol, por ta mbyllur këtë pjesë më pas do dalim tek lojtarët e përfaqësueses. Ka pasur një veprim për tu përshëndetur, por përdor një fjalë të hershme mes tifozëve të Lushnjës dhe Teutës, sepse ka pasur gjithmonë probleme mes tifozërive në Shqipëri, por këtë rast kemi një binjakzim. Kështu që është shumë pozitive që të paktën tifozërit të përveç se mbështesin skuadrat e tyre të kenë edhe marrëdhënie shumë mirë me një tjetrin pa më episode jo të këndshme në një takim basketbolli mes Tiranës dhe Partizanit. Kjo kurse tashmë kjo është fantastike. Shumë pozitive. Kështu duhet të jetë fryma e tifozërive në Shqipëri. Kurse mua duket foto pa sens. Pse? Jo, kjo është bërë para ndeshjes, pas ndeshjes. Jo, e gabim tani, jo. Kjo frym duhet futet. Fryma e fair play-t. Mos shajnë me non, me modër, me libër shtëpie. Absolutisht, po, nuk ka nevojë për tilla vllazëri don tifozëri tani mos. Po të lutem tani mos kalojmë tani në ato. Po ja pse futbolli nuk është futbolli bashkon ta. Po nuk është misioni i futbollit është të bashkojë. Nuk është ky lloj bashkësie tani mos, po leje tani. Se kush e ke gjë asaj? Po, ë? Kush e ke gjë? Po ka shumë falsitet brenda asaj. Jo fare. Po ka falsitet. Jo fare. Pa dyshim, kuptoj. Fare, kjo është për të përshëndetur. A më gjuna, foni ju që ke luajtur futboll. Si është problemi? Fair play duhet të jetë prezente. Po fair play, po sigurisht, po jo i tillë tani se mos bëjmë tani. Bëjmë shprehje fair play. Tani fal, kthehemi tani në lolo, po tani. Po lutem tani. Otano. Tani, shiko. U shkoj vetë. Po duhet të jetë fair. Po futbolli çdo ditë diele, çdo ditë shtunë. Po pranë Gjermani. Dëgjoj. Po pra ta mbaroj. Po ti do të jetë ndërtori, nuk është. Dëgjoj. Po tani. Në kategorinë në Gjermani, kategoria e parë deri në kategorinë e katërt janë plot stadiume. Sepse shkojnë e konsiderojnë futbollin një ndeshje futbolli si një festë, si një spektakël. Dhe kjo është për të përshëndetur futbollin. Bravo gjithë. Bravo gjithë tifozërisë. Futbolli është një ndeshje në fush edhe në stadiumin.
brenda limitave të fair play. Pastaj këto pastaj exagerimet e në Tiranë, një gjë sekondë. Ju falni. Si janë sjellën e tifozëve të Tiranës me lojtarët e Partizanit pas së Boldit? Dënueshme, po dënueshme. Po pse është ka sjellën e tifozëve? Tani është rruga gjithashtu. Jo, jo, jo. Kalimi, kalimi në fe, shikoj se kam kalimin e tij drita, nuk ka asgjë të keqe. Ai ka jep një mesazh. Është falsitet. Ato janë deri, deri, është shumë mirë. Gjat, gjat. Po, sepse në stadium është drita, nuk jep asgjë mesazh. Sina, në patëmund, ta them. Sina. Okej, ti ke shikoj, ti ke qenë pjesë e fushës. Ne shpesh na takon në ultimin e shkallët e stadiumit. Do ta them edhe një herë. Prisisht këto janë në grupime. Okej? Dhe grupimet kanë kodet e tyre. Dakor, nuk mund të ketë të tilla kjo, më duket shumë duket e tepruar, e kalon çdo masë, çdo masë. Po nuk jep çfim, po nuk jep çfim për dëgjoj sekond, një sekond. Atë mlesh një sekond. Po. Tani kjo është një foto që sjell sensibilizim dhe sjell gjë të mirë, nuk sjell gjë të keqe. Po, çfarë lloj sensibilizimi? Ne çu duhet të fair play pra mos ket si si çu ndodhi fare hofi. Fare dhe. Çu do duhet sjellë ti vëzhgoj po. Edhe një herë. Si mund ta? A jeni vetë me Baku Baku? Baku je i afër dhe të dëgjon. Qëndro se u dakord në rregull. Tani në Tiranë, secili për ne rri me tavolinë ku 3-4 janë tifozat Partizanit dhe 3-4 janë tifozat Tiranës. Absolutisht. Në stadium nuk janë më nuk janë më bashkësi ata. Aty janë jashtë stadiumit. Tani ata janë në stadium rrugës dhe kjo sjellje duhet të jetë. Kjo sjellje duhet të jetë edhe te tifozat e Tiranës me Partizanit ku shkojnë stadium. Atje në stadium brenda pastaj fillojnë vetë tifozët. Kjo tani është problemi me filozofinë e grupimeve. Kto janë grupimi djemtë detit dhe grupimi nuk ka asgjë të keqe, asgjë të keqe. Ka asgjë të keqe. Po për gjithë të keqes. Uroj që nesër asgjë të keqes. Çdo grupim, çdo grupim ka filozofinë vet, ka kodin e vet të mënyrës së sjelljes. Uroj që nesër tani të shkosh takosh. Kjo sjellje është e kapur. Unë nuk mund të më thonë diu. Unë thash që është e tepruar. Po nuk është e tepruar. Është e tepruar pra. Do të thonë që tifozërit pavarësisht. Ne tani çfarë duam neve, e kupton? Nuk është, kupton? Edhe një fusha, është profesionizëm. Shikoj, edhe tifozët duhet të jenë profesionista. Brenda fushës në stadium duhet të jenë agresiv dhe të kenë atë të mbrojnë interesat e klubit vet dhe jashtë fushës duhet të jenë miq me të gjithë tifozërit. Se kjo sjell zhvillim, nuk sjell asgjë tjetër të keqe. Unë po them brenda rivalitetit. Dakor, kalimi i këtij lloji rivaliteti. Brenda stadium. Shkrirja, tani shiko, se nuk doja të hyja kësaj pjesës se si janë formuar grupimet e tifozëve, se nuk është tani më si hyjm kësaj pjese, e kupton. Çfarë di? Për mua kjo foto, edhe ju pse e quani vllazëri, apo nuk e di se çfarë emri mund të jeni, për mua është sensibilizim. Në sensibilizim. Në filozofinë e grupimeve është e tepruar, kalon Shto, nuk mund, kjo nuk mund, shikoj, nuk ka shansë në botë, e kuptoj që tifozëria e Aiku të Sokolit bashkohet me dy banë. Nuk ka shansë kjo gjë. Tani je 6 kundër 1, uroj nesër po të shitash me Fenerbahçe, nuk rrin tifozët shumë. Ne nuk ka shansë tani. Tek opinion Bigalë të bësh një analizë për Partizanin, se sa të merresh me këtë, sepse ke bastumbur këtë. Ato do të mundi morë nëpër shtëpi. Okej. Megjithatë, ka qenë një rast, ishte rast specifik ose ishte pjesë. Mendon ylli që do ket një ndërhyrje apo do duhet të ketë një ndërhyrje apo do të jepet ende besim. Për momentin nuk ka asnjë qëndrim në klubin e Partizanit, por është domosdoshëm një lloj ndërhyrje apo një analizë thellë apo skuadra do të vazhdojë, duke qenë se thej që ndoshta edhe Partizani mund ta meritonte pikën apo çu thave. Mendoj që duhet një analizë thellë brenda grupit. Po ti shohësh faktikisht lojtarët, nuk mund të thosh ti që Batha nuk luajti për shkakun se kështu ose Vila nuk luajti ose Trashi nuk luajti, ata i bën kilometrat e tyre, ato metrat e tyre që i kanë bërë dhe ndeshje të tjera. Thjesht duhet bërë një analizë se si duhet shkojnë te fitoria. Kaq. Okej, okay. Megjithatë, shkurt sepse do të flasim për tjetër ndeshje, jeni bindur Sina që le të themi diçka nuk shkon mes lojtarëve dhe trajnerit? Jo, i bindur. Brenda i bindur që e hodhe si amendsim çfarë. Përderisa ne shikon këtë reflektim në fushë. Përderisa ka ca, domethënë ulje ngritje, domethënë pat një nisje shumë të keqe. Mori tre fitore, tash fillon prap që bën një hap shumë gabuar domethënë brenda. Sepse jo se dështoi Partizani, por e meritoi dhe flamurtari, ja, se. Por kam përshtypjen që mënyra se si sillen lojtarët në fushë, sepse që para po diskutonim që lojtarët në lupë janë pa dëshirë në fushë. Dhe kjo më bën të mendoj që aty ka diçka që nuk shkon mes lojtarëve. Shumë mendoj. Unë shumë mendoj tash, mbase është ta tash qofshë i gabuar, po jo. I kemi hyrë analizat e po hyjm prapë.
Partizani ka dështuar Mercato këtu. Jo, është tu marrën e para. Mercato nuk kanë lojtarët, Mercato nuk kanë lojtarët. Janë shqiptarë, shqiptarë dhe italianë dhe ku diun çfarë janë se po në moment që ti e qëm në këtë situatë, ne themi diri të sot, themi që trashi bën metrat e vetë, sakrificët e bën, shokën e ndimon, suadrën e rëgulloj të ndimon. Kjo është një analizë që është shumë e qartë. Trashi bën ato që do të ditë bëj, i bën fushë e lojes. Tjetëri nuk bën, nuk i përgjigjet pjesa para. Pjesa para është inexistente, nuk ka para, si para, nuk ka shpejtësi, nuk ka asnjë lloj. Kto janë deri në janar, kto janë Juli? Kto janë po? Deri në janar. Kto janë për këto, me fjalë, këto, ky është për këtë vend që ka, për këtë vend që ka. Kjo vjen, kjo vjen. Kto, kto është vendi sipas grupit që ka? Klasifikimi drejt. Këtë grup që ka e ka për këtë vend. Unë mendoj Çarçani që sa më shpejt presidenti Gras Demi të shkëputet nga Juliano, aq më mirë do jetë për Partizan. Por në mes po nuk është vetëm Juliano, është Juliano. Okej, jo, themon. Juliano është njerëz. Sepse është realisht është një investim shumë serioz. Tani nëse është një investim shumë serioz që meriton nëse trajnerit vende të lartë jo aty. Bagu, nëse trajnerit ja kanë servir të lojtar, atëherë nuk është faj trajnerit. Nëse trajneri ka zgjedhur vetë lojtar. Sigurisht, kjo është e ditur, por tash trajneri është italian. Po bëhet dy fish për trajnerin. Jo, jo. Po ju bëhet dy fish për. O ju Partizani mundej, Partizani mundej thoshte ne luajtëm shumë mirë me kënaqur, e kupton? E mbam mend, Partizani mundej thoshte luajtëm shumë mirë me kënaqur. Partizani mundej prap. Drejtori është italian. Ai do të jam i mirë, jam i kënaqur, jam i përtitur, don. Tu e kupton? Okej. Drejtori italian, lojtar italian dhe trajneri italian janë të tre italianë, që normalisht do ta njohë, se edhe Juliano në ato kategori ka qenë trajner, nuk ka qenë në Serie A dhe erdhi këtu. Edhe do t'i njohë këto lojtar, se kot si ka marrë ato lojtar. Do thua ti që i ka sjell drejtori, po sigurisht drejtori ka vetë lojtarët, vetë lojtarët. Njohja e pak dhe në vlerësimin e kampionatit shqiptar. A çan njohë kanë pasur kampionatin, çan njohë kanë pasur kampionatin ton. Varet sa mendimi ka pasur për kampionatin shqiptar. Ato nuk po japin, nuk po tregojnë. Ose për rivalet që kanë. Nuk po tregojnë gjë, ose ai që di ty futboll, di ty futboll. Kjo e ka bërë dhe grupin. Kjo e ka bërë dhe grupin brenda Partizanit që 2-3 neshet e para dhe 4 neshet e para ishin pak si të trullosur sepse mendoshin që lojtarët që kanë ardhur nga jashtë duhet vinë edhe të japin të bëjnë diferencën, se për lojtarët të njëjtit nivel, më mirë përdoren shqiptarët sesa lojtarët e huaj. Për ta mbyllur, se do të shkojmë te kronika e Lushnjës, ka dhënë aty ngjarje tani. Është Korça shëmbull për të ndjekur në tërsinë të funksionuarit të saj. Mendoj që në stadin, po, sinqerisht po ta them, mendoj që stadin aktual ku është një shembull për të ndjekur. Tërsi, them, jo vetëm fushë. Tërsi po flas. Është një tërsi dhe pse mos sa them domun që po kam një lloj xhelozie. Sepse diçka që ne e kemi pasur, flas edhe historikisht. Flas një lloj përballje edhe me në kupat e Europës me ekipe shumë forta. Që ne kemi pasur, nuk e kemi më. Ndërkohë që këtë stad ne ka marr tani, ne ka marr Skënderbeu dhe e bën shumë mirë. Edhe me shpesh me atë mosbesimin tonë që da kaloi apo jo këtë tur, domthonë ka treguar domthonë që ditë kaloi tur. Dhe një ekip klas atë çka thon jam vetë shpallur, jam i shpallur domthonë e din gjithë domthonë që jam tifoz i Partizanit. Por do ta themi atë që është. Do ta themi. Jo nuk është në deku se kur i them bagut një të ngjitho, un jam me futbollin e bukur thotë. Jo. Do ta them, e kuptoj që sinqerisht për mua don është aktualisht është kimi më i mirë në Bagu, bëni qef sa është Tirana dhe Superiora. Po, dhe ky dhe bëni qef sa është Tirana. Sigurisht po. Sinqerisht, në bisedat me shokët, me tifozët e Tirana i mungon. Armisia ka qenë Armisia, ju mungon Tirana? Tirana e parë herë. Tirana herë e parë mungon qyteti i Tiranës. Si që mungon dhe Dinamo. Pa Tiranë nuk ka Partizan, si kundur është edhe e kundur të adonë që pa Partizan nuk ka asë, kështu që normalisht që mungon. Por nuk besoj që edhe kur nuk ka qenë Partizani në kategorinë superiore, i ka munguar Tiranës. Është një lloj doze më shumë për të shkuar aty ku dhe Sina e di shumë mirë dhe me shpresën që ti gjej përballë formati i kupës. Paktën për atë adrenalinën e ti çan ndroi tash Çarçani, ke shumë ndra? Ndroi një kampionat ku deri javën e fundit nuk është caktuar titull dhe janë 4 skuadra në garë. Skënderbeu, Dinamo, Partizani dhe Tirana. Do të duhet ca gjatë të presësh. Mirë. Shkojmë të shohim Lushnja Teuta, një ndeshje e cila
kthen tek fitoria skuadrën e vendit fundit në kampionatin kombëtar, por që barazohet me Gjirokastrën me 5 pikë. Një gol i cili vlen shumë për tifozërinë lushnjare, të paktën sipas informacioneve që përcjellin agjencitë informative, portalet sportive dhe media, Ysendedia është fare afër lushnjes, por duket që një pjesë e lojtarëve i kanë kërkuar kryebashkiakut që të rikthej banon. Dhe kjo, ne do ta diskutojmë më vonë, janë dy anët pozitive dhe negative, për të vetmin fakt se nëse nuk thehet bano ve dhjen dikush tjetër, atëherë çfarë do të ndodhë në reagimin e këtyre lojtarëve me trenerin e ri. Kronika dhe vim pas pak. Dy skuadra fiton lushnja, Mërgjyshi me Teutën. Teuta që Magani jep dorëheqjen për të e parevokueshme, për asambelliun e revokueshme, pritet në ditën e nesërme, futemi pas pak minutash në ditën e anë, një mbledhje, një analizë e thellë. Magani deklaroi ky ishte fundi, kishte dhënë sinjalet pak më përpara dhe deklarata e cila në fakt është si thua produkt teme, jo thjesht në këtë studio për gjithë kolegët, por për gjitha skuadrat, është që reagimi ka qenë shumë i ashpër. Reagimi ka qenë shumë i ashpër sepse të paktën nga ajo që kam lexuar dhe që keni ndjekur, tre senatorëve duhet t'u pritet koka. Në një farë mënyrë e shprehu, mos gaboj, më korrigjo Baku në një diçtë të tillë, për tre senatorë në skuadër pa emër. Jo, me emër. Me emërit, po, unë paktën në emër shtyp. Me emërin presidentin. Me emërin zori tjetër njëri, po paktën tre senatorëve, çka do të thotë që një rikthim i mundshëm do të ishte realisht problematik. Tërë situatë e çuditshme, me thënë të drejtën, pam në fillim që lushnja i dha bukurinë kampionatit me këtë fitore, përse përket garës në fundin e tabelës, por në të dy kampet është një situatë e çuditshme. Në lushnje, lojtarët kërkojnë rikthimin në banos, kurse në Durrës, Magani dha dorëheqjen dhe presidenti nuk ja pranon. Përse përket lushnjën do të them që nuk janë lojtarët ata që duhet vendosin për punën e trajnerit. Sido që çdo lojtar ka preferenca, një pëlqen, një si pëlqen, ne jemi nga jashtë dhe edhe drejtuesit nuk duhet pyesin, marrin mendimin e lojtarëve, sepse grupi është i madh, 25 lojtarë, janë mendime të ndryshme, disa mendjen me një trajner, disa me një tjetër, kështu që janë drejtuesit që vendosin për trajnerin dhe është e padiskutueshme kjo, besoj. Kurse tjetër situatë është tek Teuta. Një bërë një nisjet mirë të kampionatit, pati një rënje një pikjat me këto jaftë e fundit, me probleme që neve jemi jashtë dhe nuk i dim, dhe qovë dhe Magani vetë nuk i bëri publike deri në atë deklaratë që i tha për tre lojtarë, që me së di unë bëhet fjalë për Ilën, Dostin dhe Qyrbje. Për mendimin tim nuk e di Qyrbje pëse është përfshirë këto lojtarë. Shumë i prerë, shumë i ashpër. Është bisedë e hapur, jashtë për vetëm në fakt, sepse duket sikur i faturoi gjithçka deri tani me këtyre tre lojtarëve. Heq paralele me rastin e një statusi të futbollistit flamurtarit pak javë më përpara që kemi diskutuar këtu, por që në rastin konkret Magani e shprehu atë dufin e vet duke i dhënë sinjal pasardhësit, nëse do të ketë pasardhës, që bëj kujdes me këta tre. Tere, Magani nuk doli me emra konkret, nuk doli me emra konkret, sepse mendoj që nuk do t'ishte më trajner i Teutës, pra mendoj që t'i për dorëheqjen, por tani që a i mund të rikthehet, pra me sa dim gjasin e rikthehet, atere problemi është një problem që duhet të operoj Magani vetë. Magani duhet t'i gjej zgjidhjet i problemi, a gjej gjuhën, a jesh i zoti, jesh i aftë. A vlen kthimi në këtë situatë, Juli? Pa diskutim. Vlen? Magani duhet kthehet, sepse... Duhet kthehet. Po, a i shikon që ka terenin jo të favorshëm. Që do ndodhë? Është trajneri që i njeh më së miri ata futbolista, i di ku i kanë ata pikat e dobta dhe pikat e forta si individ, dhe unë jam i bindur që këtë pikpamje që ka shprehur e ka pasur në mendimin që këta lojtarë kanë marrë si lehtë situatën, sepse kanë bërë 2-3 ndeshje të mira, dhe pastaj kanë kaluar në eufori, dhe euforia të shon në një situatë atë tillë që ti dalësh nga natyra jote sportive dhe të mos shprehesh më ato aftësi ose të mos ndihmosh më skuadrën në aspektin e lojës dhe në aspektin e disiplinës taktike. Kur ti në eufori e sipër mund bësh gjëra që e dëmtojnë skuadrën dhe kjo e ka çuar edhe trajnerin që të nxjerrë diçka nga goja e tij për këtë situatë, por është i vetmi njerëj
punëtor që e njeh shumë mirë atë ambient, e njeh shumë mirë atë skuadër dhe duhet të rikthehet dhe në fjalë nëse ne i themi që duhet të rikthehet ajo skuadër se e ka ndërtuar për të qenë më lart se ç'është në sot në renditje. Në fjalë, Magani kishte shumë euforia, besim skuadrë, euforia për euforia përfshiu pa diskutim shumë pjesëtar të stafit të Teutës, kur u shprehen se do pretendoshin për titull kampion, ka ardhur momenti, me fjalë, nuk ishte vetëm e futbollistave, ishte edhe ambientit përreth që e rrethonte skuadrën, që e frye, u fry situata dhe futbollistat janë një qenie që i vjen vetë kënaqësia në brëndësi, sidomos ata që kanë më pak eksperiencë dhe që kanë më ose pa kuptim të domthonë çka kanë ndryshuar në këtë javë të fundit tek Teuta, kur vetë Magani thoshte që ka ardhur koha që edhe unë të fitoj diçka. Nëse mbani mend deklaratën e Maganit në javën e dytë ose javën e tretë kur mori trajneri bazohet pozitive. Trajneri bazohet në atë që shpreh skuadra dhe Teuta faktikisht në 3-4 javë të para ka shprehur futboll shumë bukur, futboll sulmues, ofensiv. Çfarë është kjo histori senatorësh që na mbin në çdo ekip? Pra, mendoni kur po sepse senatorët do ndikpusim kokën tre senatorëve. Nuk besoj që profesori ka në atë ndikim e senatorëve, por unë them që euforia e tepërt e këtyre lojtarëve i ka bërë që ato dalin nga detyrat taktike dhe nuk japin më të mirën për skuadrën. Mundohen të shprehin aftësitë e veta individuale, ndërkohë që dëmtojnë skuadrën. Kjo ka qenë më shumë thelbi i këtij diskutimi. Profesor Magani ju e di shumë mirë që nëse kanë ndërmend për të bërë këto lëvizje tre senatorët që ka thënë, apo këto tre lojtarë që nuk e thonë me emra, por presidenti ka thonë me emra, është shumë e thjeshtë sepse normalisht në një ndeshje të tillë, siç u humb me Lushin, do të del çështja që janë tre lojtarë që janë problematik. Është shumë e thjeshtë sepse presidenti, ju e njohim gjithë presidentin e Teutës, i cili mund të vë pikat mbi trajneri tjetër aty dhe ato lojtarët janë po aty. Por është trajneri i parë dhe pastaj vijnë lojtarët. Nëse ti ke vendosur një hierarki, dhe ato lojtarët duhet ta bëjnë më mirë kur shkojnë stërvitje apo kur shkojnë të futen në fushën e lojës. Sepse trajneri Magani nuk e thot kot, sepse do të fajsoj tre lojtarë edhe kaq. Po. Ose për të hiqur problem për të motivimit të këtyre lojtarëve. Okej, okay. Vazhdojmë bisedën. Shkojmë pak në publicitet, vim pas pak. Ku furnizohen me energji mira kamion, furgon, autobus, maune, makina, motor, helikopter, kino tënde. Alpet, ky është drejtimi. Si përfundon filmi, mos u shqetëso, ke Tring Online, edhe zgjidhet tak fak. Filmat, serialet, sporti dhe gjithçka tjetër janë vetëm një klik larg. Jo vetëm kaq, përfiton edhe 10% ulje. Me Tring Online, jo vetëm që nuk humbet filmin, por fiton edhe para. Buzqesh, është Tring. Rezervoni online me vast.al. Maldive, pushime tropikale në vende perfekte romantike. Seychelles, pushime egzotike në ishullin e ëndrave tuaja. Thailand, pushime tropikale në plazhet e Phuket, në trashëgiminë e manitshme budiste. Punta Cana, pushime në plazhet më të bukura të Republikës Dominikane. Kuba, destinacioni për pushime tropikale në plazhet e Varaderos. Dubai, shijoni pamje të paharrueshme nga qyteti dhe bregdeti. Vastur, join us, love Vastur.
Po, Baku. Në fakt, ndërpreva i ulin, po... Jo, më ndërpreva mu. Ndërpreva sinën. Ta një të japim fjallin Baku, të vazhdem. Me lejnë. Ja, ja, mëse. Ervin. Me lejnë e sinës. Ervin, po. Shqesës do foli për Korçën... Të lutem sinën. Ja, e kam bëllë për Korçën, s'fletën. Unë mendoj që është lajmë shumë i mirë që presidenti Asambeliu nuk e aprovon dorëheqjen e Maganit, sepse Magani është super trajner, super shumë punëtor, dhe është fakt që skuadra nuk i përgjigjet trajnerit, sepse u bën dy ndeshje radhazi që bën një pjesë të parë të shkëlqyer dhe me Korçën dhe në Lushnjë dhe pjesën e dytë ka një shturje. Ndërsa aty jam pak kundër Tanit me Gjyshit, përderisa aty nuk janë një pjesë lojtarë, aty janë shumica e lojtarëve që duan i kanë kërkuar kryebashkiakut thimin e Banos. Po qoftë edhe shumica. Dhe Bano, dëgjoj, Banos trajner shumë i mirë, shumë punëtor. Jo, në fakt të shprehje shumë punëtor për trajnerët nuk shkon, them unë, se nuk ka trajner që s'o punëtor. As super trajner. Nuk ka trajner që s'o shkon. Me mendimin tonë. Bagu këtu je shamat. Ç'a? Tash përgjigje ka bota nga bota shprehje. Ka mat. Ka trajner jo punëtor, po ti them emër. Kush kush? Jep emra. Jo, jo. Jep emra. Jo, jo. Jep emra. Ka trajner që mbyllin stërvitjen kur të duan, ka trajner që tani mos i hyja se teme se ti. Okej, vazhdo, po. Unë mendoj që përderisa vetë Sefa që bëri gol në minutën 93 deklaroi që gjatë gjithë kësaj jave, edhe pse nuk ka qenë aty, Bano ka qenë me ne. Pra i ka këshilluar, i ka takuar me telefon me gjitha. Tani kur shumica e lojtarëve i kërkojnë kryebashkiakut që të rikthej Banon, unë mendoj që ai duhet ta rikthej Banon. Dhe nuk mendoj që si rikthehet Bano në Telushnja, Baku. Si rikthehet Bano te Lushnja? Si rikthehet? Si rikthehet? Si rikthehet? Si mund të rikthehet Bano te Lushnja? Çe? A duke u paguar patjetër. A pra, duke u paguar. Ashtu pra. Thuaj pra, nuk ka dalë asnjëherë mot ky kryebashkiakut. Okej. Ka probleme. Gjithë ekipet e bashkisë kanë probleme. Kryebashkiaku duhet marrë masat e pagesat, po. Pagesat e lojtarëve, të trajnerit, të stafit e tjerë që gjërat shkojnë mirë. Kjo është pastaj se është një tjetër, si do të paguajë? Po, se do marrë tjetër. Ka dhe situatë në si paradoksale, se po këta lojtarë ishin dhe me Banon. Bano i akuzon dhe unë që nuk kanë dëshirë për të luajtur. Tani duan prapë Banon, po do vi... Kam bërë me akulpa lojtarët. Deklarata e Banos jam e kaluar, ishte ju shpinjeva nga lojtarët e mi. Dhe lojtarët e kam pranuar. Lojtarët kam bërë me akulpa, ore, fajtë sa e katra njëri, fajtë e kemi vetë. A do mobilizohemi? Kanë shku ke kryebashkiaku, ja kanë kërkuar, kryebashkiaku ka thënë, dakord, do ju jap dhe pagat, inshallah, për të të Baku, në qopë se këta do silen si Spider-Man në fushë, dhe ndryshojnë 100%. Ok, dakord, le të vi Bano dhe këta do rrisin dhe dëshirën, adrenalinën për të lujtë. Po, për këta ishin në këto të tjavë. Po pra, atër i herë, thuaj do unë që shiko se ne këto aftësi kemi. Po prap ata do luajnë. Po thuaj, po prap, pikërisht prap. Po ata do luajnë prap, po dhe ata si diet Bano si mos e ata. Po ata Otano nuk është fenomeni. Otano nuk është fenomeni mirë që nuk ka ndryshime të shpeshta trajnerësh. Absolutisht. Shumë i mirë. Por dinë tjetrën që trajneri matet me rezultatet. Ne kishim parim, nuk e kisha unë konkretisht vrasin e lunë. Nuk u thënë që trajneri nuk vendos nga lojtarët. Ky është parim, po jo se vrasin konkret. Por qenë realist, por te asaj fotos vllazërore midis tifozërive, ekipi i Lushnjës është ky që është. Tani mos i the fotos. Okej, mirë. Shkojmë një sekondë në lidhje tjetër me Glendin. Glend ç'ndodh me paktën me performancën e lojtarëve ton, jemi në vigjilje të grumbullimit për misolen e Antalias, por lojtarët vazhdojnë të luajnë, aktivizojnë ekipet e tyre. Patjetër do flasim për lojtarët që natyrisht kanë luajtur sot, jo të ditëve të shkuara. Ndalim një moment tek Napoli, se ti nuk është aktivizuar për asnjë minutë, por sepse është ky rotacioni që po mendon Sarri ka aktivizuar Majon në formacion sepse Hyse do të luajë më shumë gjasë në Ligën e Kampionëve kundër Manchester City-t. Gjithsesi në ndeshje me Genovan Hyse i realizoi takimin e 100 me ngjyrat e Napolit, kështu që u përshëndet nga tifozëria, gjithashtu edhe kapiteni Hamshik i dërzoi një fanellë simbolike me numrin 100. Kjo ka qenë me të vërtetë një moment shumë emocional sot, unë jam ndjekur në fillim për nuk i gjithë stadiumi në ovacion të plot për ndeshjen e 100 të Hysajt. Në fakt Gert, jo vetëm në ovacion, po i kërkonin edhe bira, po
po me kërë, do me thënë, paguaj, të paktin ke 100 deshe dhe në paguaj bira, po nuk besoj se Hysaj do e besi Osmani. Kështu që... Osmani s'ka paguar gjë, me që dio. Jo, në ndeshën me flamurtarin, ka bërë një... Bërë shaka, okej, bagu gjithësumë, bërë e kastile, uot bagu për një. Pagoj, morë aty, morë aty biranit. Ka qenë dhe foto në Facebook. Në ndeshën me mamurë, asim. Po, Glenn. Kështu që, në fakt është për të evidentuar fakti që Hysaj ka ardhur të knapur një vidin 2015, logaritet që ka vetëm 2 sezone të kjo skuadra dhe ka arritur 100 deshe, kjo tregon se është një lojtar shumë i rëndësishëm dhe aktivizohet, thuaj se çdo takim madje edhe sot, kur Sarri bën rotacion duket e çuditshme, sepse edhe kur e bën këtë turnoverin e famshëm, Hysaj nuk e përfshin. Kësaj radhe ka menduar që t'i rezervoj disa minuta ose një takim pushim Hysajt për të qenë më i freskët në ndeshjet e tjera. Është javë Champions si kanë përshtypjen. Është javë Champions si kundër Manchester City. Dalin tek Berisha, Atalanta un poshtë me rezultatin 2-1 kundër Udinezës, madje ishte në avantazh më pas pse dy gola, por ti skuadra sonë kombëtare në përgjithësi zhvilloi një paraqitje të mirë pavarësisht humbjes, meritoi notën 6.5 nga mediat kryesore italiane, kështu që në fund fare mbetet humbja e Atalantës, megjithëse ishte në avantazh skuadra e Atalantës, por pozitive është që Berisha nuk ka qenë as përgjegjës te golat dhe në tërësi ka zhvilluar një paraqitje të mirë. Në fund fare e dim që bie poshtë sepse rezultati është më i rëndësishëm se çdo gjë tjetër. Okej. Dalim tek Strakosha, ka fituar Laci pa probleme kundër Beneventus. Beneventus është kthyer një tabelë qiti, domethënë edhe një ekip shqiptar rrezik shkon në mund. 11 ndeshje radhazi pa marr pikë skuadra e Beneventus me Mushaj është në vorbullën e gjithë ekipit, nuk pa ambientohet ky lojtar te kjo skuadër dhe ka qenë një ndër më doptit në fushën e lojës, është ndruar që pas pjesës së parë është zëvendësuar nga trajneri i Zerbi, ndërkohë që asnjë problem Strakosh, një administrim i thjeshtë takimit edhe te goli psuar nuk është se kishte shumë përgjegjësi, pra Lazio vijon me një hap shumë të mirë në këtë kampionat, është ndër skuadrat e krejut, ka një Immobile superform, ka dhe Strakoshi një gjendje të mirë, dhe një ndeshje që ndoshta nuk është për të analizuar shumë edhe se Strakoshi nuk ishte punë, por edhe se përballë kishte Beneventun, Gjimshiti gjithë takimin në stol nuk aktivizua si minutë, pra një skuadër me mjaft problem, Ajeti u aktivizua vetëm 3 minuta në fitoren kundër Fiorentinës, pra fitore 2-1 Krotones, edhe në këtë rast në minuta të pakta për lojtarët kombëtarës, me Molla do dalim Kroaci, luajti 19 minuta gjatë gjithë ndeshjes, pra nga fillimi deri në fund, është një lojtar stabil tek Hajduku Spirit, barazoi kundër Slaven Belupës, skuadra e Dukës, tek Slaven Belupo, Bruno Telushi nuk u aktivizua, pra qëndroi gjithë ndeshën në stol, ndërkohë që Peç nuk kishte as në stol, nuk e kemi të qartë, megjithëse nuk është lojtari kombëtarës, por është një futbollist i njohim gjithë, nuk kemi të qartë nëse ka probleme fizike. Do dalim tek Sadiku për pak momente, më në fund aktivizohet dhe është deri diku vendimtar për skuadrën Legas Varshavës. Normalisht nuk luajt informacion. U fut në pjesën e dytë minutën e 69, por serviri asistin e golit dytë kundër Arkës, gurë dytë që u shënua nga Kurashik, pra është një asisti i Sadikut nga mesi i fushës dhe arritë realizoj skuadra e Legës, por shëroj 2 gole në kupën e Polonisë në mesjavë Sadikut dhe duket se ajo performanse mirë në kupë ka dhënë frytet e veta dhe në kampionat, sepse ka qenë vendimtar në këtë takim me shpresën që të ketë më shumë minuta edhe për Sadikun. Do të shkojmë tek Ivan Balliu për disa momente në Francë, pra skuadra e Metzit është në gjendje kritike në klasifikim. Balliu luan rregullisht në krahun e djathtë të mbrojtjes, por ekipi vjen të humbas. Ka humbur nëse Baku ma përmirëson pak frëngjishtën, si e ka Baku Stade Luminaire, stadi i Lyonit. Preliminaire. Okej, nuk e rregullova dot unë, po me frëngjishtën kam probleme teknike. Mos u shqetëso. Jo, kam kështu gjuhën time. Vjen mirë që nuk e harrove Balliu sot. Jo, nuk e harrova Balliu, se herë të tjera Balliu luan të shtunën, Baku po ti harron që ne komentojmë vetëm ndeshjet e dielës, pra kush luhet sot, se të shtunën kanë kaluar pak. Kështu që Balliu ishte titullar, por un poshtë 2-0 me 2 gola të Fekir. Dhe do ta mbyllim me Lenjanin, shkarkimi Tramezzanit nuk i ka bërë punë, është afruar tek Sioni Gabri, një lojtar i Barcelonës në të shkuarën, tashmë është trajner i Sionit, ka luajtur edhe pak kohë tek Sioni, por nuk i ka bërë punë sepse kjo skuadër un poshtë në transfert me Young Boys, pra ekipin për të kuptuar ndoshta edhe forcën e Young Boys, ekipin që është në grup me Skënderbeun me rezultatin 5-1. Lenjani ishte në formacion gjatë gjithë ndeshjes, por nuk është se mund të bëjë gjë vetëm në krahun e majtë mbrojtjes, paktën po luan titullar, nuk është se largimi i Tramezzanit ka bërë këtë ndikimin e mirëshëm te Gabri. Do të shohim më të ardhmen nëse Lenjani do jetë i preferuar nga trajneri i ri i Sionit, ndërsa Kukeli vjen të jetë i dëmtuar. Kjo është një pasqyrë futbollistëve që kanë luajtur sot ose kanë qenë pjesë e kësaj dite përse i përket lojtarëve të kombëtarës shqiptare, por vjet re me përjashtim të disa futbollistëve, një pjesë tjetër luajnë shumë pak, sidomos kjo pjesa e mbrojtjes, pra Gjimshiti, Ajeti nuk kanë minuta të duhura. Mirë Glend, faleminderit.
jemi në pjesën e fundit, shkojmë të shohim edhe të paktën të përcjellim telegrafikisht edhe rezultatet e kategorisë dytë, jo të parës, natyrisht tek e para militojnë Tirana e Dinamo, Tirana që vazhdon rekordet e fitoreve, por edhe rekordin pa psuar gol deri tani, jo më pa psuar humbje, pas gol, por në kategorinë e dytë, grupi A, janë zhvilluar ndeshjet e javës 5. Internacional Kevitan 4-0, Gramshi Kuksi B 3-1, Tirana B Ada 6-0, Luzi 2008 Vora 1-2, Spartaku Sopoti 2-2, Klosi Mamurasi nuk është luajtur, Partizani B Vereçiku 1-0. Klasifikimi i kategorisë 2 për grupin A, e shohim edhe klasifikimin. Në këto momente kryeson Vora me 15 pikë, po Vora 15 ndjekur nga Partizani B me 12 pik, Tirana B 10 pik, Vereçiku 10, Internacional 10, Kuksi B dhe Luzi 9 pik, Spartaku 7, Gramshi 6, Ada 6, Sopoti 2, Klosi 1, Mamurasi 1, Kevitani 0. Klosi e Mamurasi ndeshën pak sepse nuk e kanë zhvilluar takimin e kësaj të diele. Në grupin B, po te kategoria e dytë veçojmë Orikumi Delvina 4-0, shkojmë tek grupi B. Gramozi Kultura 2-1, Elbasani Domosdova 2-1, Devolli Skrapari 7-1, Tepelena Butrinti 0-1, Memalia El Petrol 0-5 dhe Maliqi Përmeti 1-0. Kryeson grupin B të kategorisë 2, Elbasani me 13 pik, ndjekur nga Orikumi 12, Butrinti 11, Maliqi 10, Kultura 9, Delvina 9, Devolli 8, El Petrol e Gramozi me nga 7 pik, Tepelena 6, Domosdova Përmeti me Malia 3 pik dhe Skrapari 0 pik. To thjesht rezultatet që i përkasin edhe kategorisë dytë. Ka gola. Ka gola, po. Ka gola, ka dhe skuadra, ma di një pjesë të vozërive, tha, faktën edhe me batut dhe me metaforë, këtu dhe qatë dalë, dritanë, tha, unë do vetët shosh dhe jaftë, anim, tha një, do vetët shosh Partizanin B. Po t'ishtë edhe Skënderbeu, po t'ishtë edhe Skënderbeu në grupin A. Po t'ishtë edhe Skënderbeu B në grupin A, do ishte interesante. Do ishte interesante? Po t'ishtë shumë interesante. Mirë, a i tha për metaforë nga paknejësia për skuadrën e parë. Dinamo frenoi Kastriotin që kryeson grupin. Do vitek Dinamo, paku, po me që... Dinamo Kastrioti 0-0. Aha. Frenoi, pikë shumë e mirë. Dhe nga dalë kash. Edhe kaq, edhe kaq. Më gjyshi, duket sikur do të jetë kohë shumë e largët që dikush të vërdor tek Dinamo, kam përshtypjen. Si ishte Dinamo vit, por e duan të gjithë do superior, ja i mungon superiore për vitesh. Gjithë i mungon Dinamo, sepse okay, Tirana do të kthehet shumë shpejt, më shpejt se Tirana është do kthehet patjetër kurse Dinamo. Dinamo ka aspektin metaforik. Gjithsesi është kënaqësi unë ndoqja edhe sot me Krujën. Është një skuadër simpatike, një skuadër me djemë të rinj, një skuadër që lunë thjesht, lunë mirë, dhe ka e shikur e shikon, dhe qovë dhe Fanel që është në fush, por është për talë keqë nuk ka investime dhe nuk... Dinamo do projekt, ndryshë nuk... Lutem, Dinamo do prezentim të lutem se djova 6 herë këtë fjalën sot. Projekt. Në përgjithësi për këtë fjalë. Po, okay, lutem për kjo fjala projekt. Okej, përjashto, për ndoshta përjashto formatin, projektin e Korçës që ka vite, që e implementon. Jo projektin e Moçës. Jo, nuk ka po, kjo fjala projekt. Shumë e mirë në themel, po. Po ti je të shkoj këtë Dinamo, e më shpëtoi. Të bukos kë moment në park kur i gjok kështu projekt, po pastaj. Edhe Dinamo vitat nga që duan shumë nga që i mbroi her pas here, po sigurisht do i projekt. Se është një ekip që nuk ka as fushë sërritore, luan... Ta di nuk i ta ka unë një ekipi si Dinamo, të lozi në për, le themi, në për fusha... Ano, kështë shku Moxhi ke Dinamo, ja kështë e udhë Partizoni. A i vuri dhe qalin e Tiranës, dhe unë, kështë që... A, është ke që në ardha t'ju, ha? Është, jo, absolutisht, nuk... Me gjitha të si... Ju dhe pa Moxhi në ratë poshtë. Si që duke, kërkoj shumë a i dhe... Kërkoj shumë dhe gjitha. Që mos bijem në përsëritje si në arë pasere, duke që Tirana e ka shtruar atë... Do të këtë ndeshje interesante këtë fundjavë me Balçin, Tirana Bylis, pak të ndeshje... Le të themi, ajo është ndeshje me pak koeficient superiore. Nuk ka konkurrencë, është... Mirë, konkurrencë mirë... Lajmi dhe Çaçani kush do arriti shënoj Tiranës, jo ta mund. Tashmë. Tashmë. Nuk e di nëse ekziston akoma rregulli, domthonjë që në përfundim të dy fazave të... Po, përgjysmojnë bita formulës. Sot takova presidentin e Bylis, në dasmën e Ekbos. Dhe biseda që patëm, domethënë është, ai është i hapur, domethënë për pjesën e futbollit të bukur, apo dhe përplasjes të dy ekipeve që janë pretendent
dhe më tha që do jetë një ndeshje shumë e bukur, tifoz do ketë plot dhe do jetë më vërtet një shfaqje. Dhe për hirs vërtetës, ndoqja dhe në valët e televizionit publik shqiptar, paktën jo të gjithë kuptohet për efekt ngarkesës dhe impenjimeve, një stadium i ballë si model. Po, është vërtet. Edhe fusha dhe ambienti edhe akomoduar, edhe pak tjepte ndjesinë për momentin që oresh, është jemi në stadium e Ballçit apo jemi në stadium tjetër. Një diçka që më e vura re do të ose e spostova baku në atë pjesën tonë tek aneksi të ndryshme. Po për shpesh fakti do të thonë që ndeshjet sikur kam dëgjuar do të kthehen në teatr ja humbet atë vlerën e stadiumit bukurisë, kështu që kam dëgjuar me rezultatin në Ballçit me Pogradecin 3-3, në mos gaboj apo jo. Është për ta 3-3, Bylis Pogradeci. Vizat është për ta parë faktin Tirana Bylis sepse është le të themi mund të jetë vetëm një skuadër që mund t'i bëj pak rezistencë. Unë kam vështirë ndonjë që në momentin që kam mësuar domon që është Tirana në grupin e tyre, pothuajse ekipet e tjera domon kanë fjetur mendjen edhe për plas për investimet në mercato për gjitha. Okej, le të bëhet një ndeshje e bukur, po. Jo Ballçi, Ballçi pretendon. Dhe pretendon ta rivalizojë Tiranën. Nëse diferenca është e vërtetë. Formula tani sepse i ndez motorët një moment tjetër. Po motorët ndizën me lojtar, nuk ndizën në çështje të tjera. Po, po i ndez një motor tjetër ato motorët sepse i bie se përgjysmojnë pikat në fund, fillon prap dhe diferencat bëhen shumë të vogla. Okej, tani rafineria punon atje, po puna do të flasim për pjesën e futbollit, domthonjë që edhe një herë, nëse aty shkon siç është folur në media domthonjë që ka qenë teatr ndeshja 3-3. Kupton, kjo pastaj nuk bëhet fjalë më për rivalitet. Tirana po i mund me rezultate të pastra. Ato çka kemi lexuar, çka kemi lexuar këtë, çka kemi lexuar në interpretime. Interpretime. Po mirë, pastaj ato po kanë fushë me të shkruar këto pjesa e teatrit pastaj është nuk vazhdojmë deri nesër, do të thjesht interpretime. Ndërsa për Tirana mund të themi atë që siç po thotë Baku për në lidhje me Skënderbeun që është kundërshtari i vetëm e Tiranës në këtë kategori është vetvetja. Nëse do ketë eufori, nëse do ketë, ku dim, një menefegrizëm të ekipit. Mendoj që është mirë që Tirana gjithë sa kohë, le të bëj dhe, le të themi, gjej mundësi dhe të bëj ndeshje miqësore dhe me ekipet e superiores, për parë se ku është, tani me ato të kategorisë parë, po thjesht e ka lar duar, sa kuptoj domun, nuk po. Është një Tirana Vllaznia, për parë forcën në Motë, e kupton? Po shpishtë. Po do vi kupa, do shpishtë. Do kupa po dhe do vi superiore, do. Mirë, java e ardhshme e kategorisë superiore, natyrisht i futur ditën e hënë, mbyllet e teta këtë ditë, këtë të hënë sot pra me Laçi Kamza, por java e ardhshme rezervon këtë sfidë në Durrës te Uta Laçi. Në Kamza Partizani, transfer të vështirë, e them transfer për faktin se luret në një fush relativisht të vështirë, në Vlorë, Flamurtari Kuksi, big match, në Shkodër, Vllaznia, Skënderbeu, po kështu edhe kjo, një sfide, një koeficienti shumë të vështirë për dyja skuadrat, në Gjirokastër, Luftëtari, Lushnja. Falenderoj të ftuarit për këtë mbrëmje, në këtë debat, natyrisht, erë pasere, nisur edhe nga ecuria e kampionatit, duket sikur çdo gjë përfshihet, po jo duket po ashtu është përfshihet tek skuadrat që do të rivalizojnë Skënderbeun. Është rikthyer po kaq fuqishëm Skënderbeu, këtë javë do të ketë transfertën në Beograd ditën e njëjtë, një ndeshje specifike ku duhet të flasë sërish mesazhi i një takimi paqësor dhe një takimi ku rezultati del në plan të dytë. Për vetë faktin, sepse aty ka një klasifikim. Megjithatë, nuk e diskutuam fakt, më fal, Gjerti, nuk e diskutuam fakt dënimin që ka bërë UEFA në lidhje me Skënderbeun, për kohë rasiste të korçarëve, të më tifozëve korçar, kundrejt lojtarëve të Partizanit Beogradit. Mendimin e Bakut e lexova në Facebook, po... Jo, unë jam habi, sepse unë e kam pa ndeshin, por nuk... është një vendim i egzageruar shumë, aqë më tepër që pala serbe ndeli e shumë e kënaqur për një pritje shumë bullore nga delegati, delegati i ndeshjes është një vendim i egzageruar, jo vetëm me gjob, që gjoba është shumë 60.000 euro, por dhe një ndeshje me dyert mbyllura është e egzageruar. Te i masë e egzageruar në një ndeshje që shkoi qetësisht. A u marrë kore, kore ka pasur
un jam i bindur që ato nuk kanë qenë korçar që i kanë bërë ato. S'ka s'ka lidhje fare. Jo, okay, pra dakord, po do të them Baku. Do të them që ato që vinë, ato që dëgjoj. Jo më jo ti jep një mësim dhe për të ardhmen. Ato që vinë stadion, që nuk ishte Baku ai që thriste atje në topos. Problemi është që se kush ka qenë dhe kush ka folur gjithë tjetër, ato janë shënuar. Por ato që vinë stadion, të vinë stadion dhe të përkrajnë ekipin. E kupton? Nuk ka pun fare, as politika, as gjë në këto, e kupton? Kore do ketë dhe në Beograd, qovin që... Okej, po, tashi, luet futbol dhe të fitoj me mirë, e kupton? Mirë, kemi përfunduar, natën e mirë dhe mirë pashim, takojmë në transmetimet e ardhshme.